Mirëmëngjes miq të Ora News Channel 1, mirë se vini. Jemi drejt për së drejti së bashku dhe gjithë ata që po na ndjekin nëpërmjet Radio Orës janë gjithashtu të përshëndetur në këtë fillim të Ora e juaj, programi që është i gjithë në dispozicion të qytetarëve, të shqiptarëve, të cilët duan të edhe të ngrenë problematikat e tyre, të informohen dhe mbi gjitha të thonë lirshë mendimin që zakonisht nuk është se e gjejnë dot hapësirën e madhe për ta thënë. Do të jemi është për të fillimisht si gjithmonë me titujt e gazetave, është 6 shtator 2016, por para se të lexojmë titujt kryesor, kujtojmë se ka pasur disa ngjarje dje, është ndërprerë në 20 minutat e fundit ndeshja mes Shqipërisë dhe Maqedonisë, pra fyron Maqedonia, është ndërprerë në minutën e 70, pra rreth 20 minuta kanë mbetur për të luajtur, ka qenë rezultati 1-1, ka qenë një stuhi e cila bëri të pamundur vijimin e ndeshjes, madje edhe transmetimin e ndeshjes live e bëri të pamundur, ndërkohë që pritet me shumë gjasa të luhet sot. Pjesa e mbetur në orën 14, megjithatë gjithsesi do të ketë një vendim të UEFA-s, nëse të FIFA-s dhe të UEFA-s, nëse do të ketë apo jo një riluajtje të kësaj pjese të mbetur të ndeshjes. Megjithatë, Shqipëria ishte duke zhvilluar një ndeshje relativisht të dobët, barazimi erdhi në fakt për shkak të një gabimi të Kukelit, por gjithsesi edhe loja kombëtare nuk është se ishte në nivelet e pritura. Megjithatë, është një shans pra që 20 minuta të korrigjojnë atë çfarë ndodhi në ndeshjen e përgatitur me Maqedoninë ditën e djeshme. Ndërkohë kemi edhe zhvillime tjera interesante, të cilat ne do t'i ndajmë së bashku këtu. Ka filluar sesioni i ri parlamentar, është mbledhur dje kuvendi. Ilir Meta ka kërkuar të reflektohet për bashkëpunimet, punohet në të mirë të vendit, ndërkohë që sigurisht ka edhe zhvillime tjera, të cilat do të reflektohen me siguri edhe në titujt e parë të faqeve të gazetave. Do të fillojmë pa humbur kohë me gazetën e parë për sot, që është gazeta Koha Jon, e cila titullin e madh e ka rezervuar për atë se çfarë po ndodh në rrugën pa autostradën Tiranë-Durrës. Palmat e qeverisë është titulli i një shkrimi që e gjeni në faqen 3 të kësaj gazete, organ i pavarur. Stuhia në Shkodër ndërpret sfidën Shqipëri-Maqedoni dhe është një moment sigurisht nga kjo ndeshje, momenti golit Armando Sadikut në sfidën me Maqedoninë që u zhvillua në Loro Boriçi, ndeshja e parë zyrtare në Loro Boriçi. Në fakt, ka edhe një lajm tjetër shumë interesant që lidhet po me futbollin, sepse edhe Kosova ka zhvilluar për herë të parë në histori një ndeshje eliminatore në Turku të Finlandës, ku ka marrë një pikë të vlefshme, një barazim që mund të kishte qenë në diçka më shumë për skuadrën e Kosovës. Ecim atë me titujt e tjerë të gazetës Koha Jon, kryeministri Edi Rama, mos heqja e vizave për Kosovën, tur për BE-n referohet vendimit djeshëm Parlamentit Evropian që nuk liberalizoi vizat me Kosovën. Në faqen 4 gjeni shkrimin reagim të kryeministrit Edi Rama. Meta flet në seancën e parë të sesionit parlamentar, të reflektojmë dhe bashkëpunojmë për reformat. Reforma, juristët, dosjet e korrupsionit do të mbyllen me pafajësi në faqen 6, në fakt një rrezik ky që mund të jetë për dosjet e korrupsionit hetuar deri tani. Ish pronarët reagojnë vorpsi të pezullohet ligji i qeverisë për pronat ka pasoja të pariparushme në faqen 7. Zgjedhjet 2017, deputetët e Partisë Socialiste shpërndahen në zonat ku nuk janë zgjedhur në 2013, një shkrim në faqen 4 të kësaj gazete. Në Akërni të Vlorës, flet Blendi Klosi, jemi aty ku njerëzit kanë më shumë nevojë. Ministri i Mirëqenies Sociale ka qenë pikërisht në Akërni të Vlorës. Intervista Tahiri, intervista e dhënë në Tonight Ilvatar në radiotelevizionin Ora News, po shkatërrojmë çdo parcel me kanabis. Akuzat e PD-s tregojnë se po punojmë, në faqen 8 të gazetës Koha Jon. Pritet moti i keq dhe stuhim lidhen shtabet e emergjencave në faqen 9, kështu që është një paralajmërim që zakonisht bën bashkia, megjithatë ka një nga emergjenca civile. Bashkia Velia i këtë javë përfundojnë 4 kopshtet e mbetura në Tiranë, është një tjetër premtim i kryebashkiakut. Nga shëndetësia, gjëndra tiroide, kush janë më pak më të rrezikuar dhe sigurohet. Brokoli, një perime e mirë për kockat, në faqen 22 i gjeni këto materiale. Sa i përket analizave, kemi një shkrim nga Eduard Zalosh, një afrimi Rama Idrizi dhe logarit elektorale në faqen 14. Koment nga apeli i Shënën Terezës për blasfemuesit e saj nga Ilir Çumani, është kreu i shoqatës jetimëve në faqen 14. Dhe forum që qeveritarët tanë janë fodull dhe pa mull nga Kristo Mërtiri në faqen 15.
Këto janë edhe skryshtet edhe lajmi pra si stam për Kosovën që shënon golin e parë dhe merr pikën e parë historike në faqen 21. Kalojmë në një tjetër gazetë të përditshme, është Gazeta Shqiptare, organi pavarur. Gjithashtu do të kemi titullin kryesor që i rezervohet në fakt një situate deri diku të paqartë dhe shpresojmë që të ketë informacion të bollshëm në shtypin e shkruar për gjithë ata maturantë që kanë aplikuar për në universitet sepse situata nuk është fare e qartë dhe ka pasur shumë pakënaqësi gjatë ditës së djeshme sepse faza e parë ka nxjerr vetëm disa fitues ndërkohë që pritet që në fazën e dytë ketë përzgjedhje të qartë të fituesve. Titulli kryesor i gazetës shqiptare, fituesit në universitet, lista për drejtsinë e filologjikun, katër faqe speciale, fituesit edhe tek shkencat sociale dhe sportet, dokumente që duhet dorëzojnë fituesit në sekretarinë mësimore, kodet e studentëve të rinj të degës së arkitekturës, kandidatët mund të ankimojnë pikët që nga 6 shtatori, pra që nga sot. Titull i dytë i madh i gazetës shqiptare me foto, shoqëruar, në fakt është një ngjarje shumë e rëndë që vjen nga Durrësi, një ngjarje që vjen në gjykatën e Tiranës. Në fakt, i jati i 15 vjeçares akuzohet për incest, gruaja vajza e sajoj nga që ai rrihte. Gjyqtari, situate pa precedent, policia nuk sjell akt ekspertizën. Kemi edhe deklarimet Fatos Gurakuqi u denoncua nga vajza e tij për përdhunim në nëntor 2015. Avokati, klienti më thot, po pata faj, më gozhdoni në mur, është një shkrim nga Sonila Musaj në faqen 7 të gazetës shqiptare. Një tjetër shkrim informues shumë interesant për qytetarë që kanë probleme me hipotekat, 30 ditë për të kthyer në tapi lejen e legalizimit, ja procedura në faqen 6, edhe kjo besoj se ka interes për t'u lexuar. Vizita në Sloveni, flet kryeministri Rama, turp për BE-n që nuk i ka liberalizuar vizat Kosovës në faqen 3 të gazetës shqiptare. Intervista Edi Paloka, Besnik Mustafaj, sheh ringjallje shpresë tek Lulzim Basha në faqen 4. Ish sigurimsat me Sila Doda të futet në agjend të kuvendit heqja e dekoratave në faqen 2. Nga Melsi Labi, Bazilika e Balçit dhe Peshkopata e Glavenicës, një shkrim special në faqen 18 dhe 19. Stuja ndalon në barazim 1-1 Shqipëri-Maqedoni, Kosova merr një pikë në faqen 22 eliminatore të botërorit 2018 për dy ekipet shqiptare. Summer Page, Evereci nuk besoi tek dashuria për jetë, por tek respekti. Këto janë shkrimet, ndërkohë që sa i përket analizave, kemi dy të përzgjedhura nga Gazeta Shqiptare. Kryet saj është opinioni ditës nga Ilir Çumani, në fakt e gjetëm edhe te koha jon, Shën Tereza në kryqëndrën e katolicizmit, është një shkrim në faqen 20, dhe mos mirëmbajtësi nga Isidor Koti në faqen 21. Këto janë dhe titujt e gazetës shqiptare, cilët mund t'i gjeni në tezgat e gazetave, pra për të blerë gazetat, kush dëshiron t'i blerë, t'i lexojë më hollësisht, megjithatë ne titujt kryesor ja u japim këtu. Do të kalojmë tani në gazetën në Shekulli, kemi titullin e madh, legalizimet 25 ditë për tapin, është një shkrim sqarues lidhur me qarkoren që Ministri i Drejtësisë njofton ndryshimin e praktikës për vendime gjyqësore të pronave. Kush fiton lejen e legalizimit, do të marrë me post edhe dokumentin e ZRPP-s, pra zyrës e regjistrimit pasurive të palyshme. Gjyqtarët, asnjë vendim për çështje pronësie pa qenë palë në gjyq. ZRPP-ja, ose do të kërkohet verifikim për pronën, një shkrim interesant kjo që më të gjeni në gazetën Shekulli, pikërisht në faqen 14. Rrëshfeti, Universiteti Bujësor, 12.000 lek për një provim në faqen 14 akuzë e rëndë kjo për Universitetin e Kamzës. Tiranë, vdekja 13 vjeçari që ra nga balkoni, shoku në atë palat vdiqen edhe të tjerë, pra bëhet fjalë për një palat në Laprak. Vdekja 23 vjeçari në Rinas, babaj ja ku dyshoj, Shaban Kaplana i kërkon shpjegime për ngjarjen që i mori jetën të birit, ja 23 vjeçari bën padi penale ndaj autoriteteve. Punësimi, Ministria mban sekret 33.000 vende pune në faqen 6 e keni të gazetës Shekulli, ndërkohë që në kryet kësaj gazete kemi edhe disa tituj të tjerë. Fushata, Dibër, tre socialistët në Thojza që u bashkuan Partisë Demokratike janë votues në Tiranë. Rëfimet, Jonida e dashuron të Sokratin, por ne i përzum nga turpi prindrit e vajzës që u masakruan në hotel, çfar din për lidhjen e së bijës me burrin e moshuar që një herë pranuan për dhëndër, bëhet fjalë për historinë e vajzës që u gjetë masakruar në Golem.
Botërori Sturia ndërpret barazimin Shqipëri-Maqedoni. Këmbëtarja nis keq rrugtimin për eliminatorët e kampionatit botëror. Partia e kancelares Merkel pëson disfat në zgjedhjet vendore dele treta në faqen 3, lajmet nga Gjermania, pra lajmet ndërkombëtare. Ten titujt e gazetës Shekulli, do të ecim më tani tjetër gazetë, në gazetën që pason pra titujt e ditës, është gazeta Tema, është përsëri titulli par, është rezervuar pra asaj çfarë ka ndodhur diellë dibër, demokratët i konverton në socialist blofi i Lulzimbashës me socialistët e dibërës, është një shkrim që e gjeni në faqen 4-5 të gazetës Tema. Shënasi Rama përplaset me Lubonjën, idet e ti forcojnë më shumë parin e Tiranës në faqen 8. Kamarieri vjedh 1.000 euro në vëllajt e Lulzimbashës, ndërsa martohej kanë vite që na vjedhin leket e mia mora, thot në faqen 6. Ana erret e luftës partizane me Meçeu në veri nuk do lëmë shtëpi e njëri në këmë në faqen 10 dhe 11. Është një deklarat kjo, pra që këthen historin e shumë viteve më parë, kur Meçeu ka për këtë deklarat. Të marrë është një provim në Kamës për 12.000 lek në faqen 6 dhe 7. Antena brënda familjes, kunati jeton për vjedhin e eurove në dasmën e vlajt të lullit. Koalicioni PSLSI Meta ka vënd për përmisim në faqen 3. Editorial nga Mirobazet bashkuar rreth nën Terezës dhe të ndarë rreth futbolit, janë titujt pra kryesor të gazetës Tema. Ndërkohë që ne do të ecim më tej me tjerë titujt të shtypit të ditës, do të kemi edhe gazetën e radhës, është gazeta Mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor, kemi pikërisht një titull që i vjen rreth bilancit të drogës në Shqipëri. Bilanci i drogës 2016 dyfishon kanabisin 80% e të arrestuarve punëtor. Numri i bimëve narkotike të ashtësuar deri më tani ka shifrën rekord të rreth 1.507.000 rrënjë kanabis të zbuluar në gjithë vendin. Kanabis i zbuluar dhe bima e shpëtuar nga 270 arrestuar në flagrancë, vetëm 20% janë kultivues, pjesa tjetër punëtor. Policia italiane kreu mbi 30 fleturime ajrore për zbuluar drogën tonë në faqen 5. Tahiri në tunajt ilvatare, si pas meje, nuk duhet të ketë ndryshime në qeveri, debati për informatimin e ekzekutivit, Meta çdo ditë mund të bëjmë gjërat mira. Ministri i Brendshëm në një intervistë për emisionin tunajt të ilvatares komenton për masat e marra në luftën kundër drogës dhe sulmet e opozitës. Çështja e rendit dhe gabitja e bujshme Rinas, si Tahiri, nëse ligji për sigurinë shtesë do të ishte miratuar, gabitja në Rinas nuk do të ndodhte në faqen 4. Në fakt, në Rinas është gjithmonë siguria shtesë. Titull tjetër i madh i gazetës Mapo është Shqipëri Maqedoni 1-1, ndërpritet ndeshja, Stuia jep një shans 20 minuta Shqipërisë zbeth, është një titull pra i përzjedhur nga kjo gazetë në faqen e parë. Ëndra për të fluturuar në Kukës, kemi pra pikërisht një suplement të gazetës Mapo që i referohet pikërisht aeroportit të Kukësit, kemi edhe editorialin nga Lulzim Hoxha të vetëm përballë shikimit të tjetrit është në faqen 11. Opinion tjetër nga Ndërçim Kulla, jo Kaladi branche elektorale, Dardha e ka Korçën prapa Edison Ypi. Është edhe një tjetër pra informacion, njëja vendimi, gjykata i ul 14 burg Fatmir Kajodhit, ishte dënuar 22 vjet në Itali në faqen 9 dhe kemi edhe ngërçin nga Bujar Kapexhiu që i referohet pikërisht vettingut dhe prokurorisë përgjithshme. Ecim atë, do të shkojmë në një tjetër titull gazete, në këto momente do të kemi informacionet që vinë nga tjera organe shtypit, është gazeta Standard, dhe kemi pikërisht titullin për sa i përket administratës. Për administratën, humbja e dokumentave në hipotekë, Burgos e largim nga puna për punonjësit. Bazuar në ankesat e qytetarëve, do të penalizohet çdo punonjës i administratës i cili nuk u përgjigjet dhe nuk u vjen në shërbim. Është një shkrim faqen 10, në fakt shumë interesant. Gjatë momentit të telefonatave që kemi me qytetarët, ka shpeshherë ankesa që në hipotekë apo në zyrat e shtetit humbasin dokumentacionet që cilat qytetarët me zori kanë siguruar dhe për këtë nuk marrin asnjëherë shpjegim. Tani duket se do të ketë një ndëshkim për gjithë ata që humbasin dokumentacionat e qytetarëve. Aeroporti Rinas, si çmimet e biletave më të lartë në rajon, pasagjerët presin 6 orë nisjen e avionëve sociale në faqen 10. Çelja negociatave, Gjosha, Shqipëria i plotësoi dy kushtet kryesore. Shpresojmë për
vendim pozitiv politik e faqes 4. 6 hektar me drog, denoncimi i PD, Alibeja i Rama mbron parcelat me cannabis afër Rinasit në faqen 4. Tek palatet karavan, bie nga kati 9 i palatit 13 vjeçari, egjiptian humbi jetën në faqen 7. Gjukata e firit denohet me 8 vite burg biznesmeni që ishte denuar në Itali me 22 vite në faqen 5. Skandal në Universitetin e Shkodrës, pedagogia më jep 100 euro dhe merë provimin, ndërkohë kemi edhe të tjera informacione pra në faqin e parë të Gazetës Standard, 200 socialist kalojnë të PD, basha jemi bashkuar për të mos ia dorëzuar dibrën bandave. Meta duhet finalizuar reforma ndrejtësi të ecet për parët për mjullet edhe reforma zjedhore janë ndyshkime nga politika e gjeni në faqin 2. Letër publike për Erion Veliajn, prindi vajzës, janë në zgjendje është kopshti që përurove. Interesant kjo në faqen e parë të Gazetës Standard. Kalojmë në një tjetër gazetë, do të shohim edhe titujt e Gazetës Telegraf në faqen e parë të saj. Është pikërisht titulli që lidhet me disa informacione pra që janë edhe për se përket energjisë elektrike dhe një shkrim që ka zonë titullin e faqës parë, kompresorët e Komanit shpërthejnë babzin e kesh. Super skandali, kompania Gjermane shet 2 kompresorë për nevojat e kesh nga 13.500 euro se cilin dhe shumë të përgjithshme 27.000 euro. Korporata energjetike shpall fituesin për këto pajisje në vlerën më ramën se prej 470 milion lekësh në faqen 67. Akuz e fort kjo. Maskarada e shtetarve nuk ndalet as tek jetimet, është kreu institutit kombëtar, ja si po zaptohet dhe blihet me korrupsion për një copë buk kampi 4.000 metra katrori fëmijëve jetim në Borsh. Hajduteria për balë hipokrizis në shëntërimin e Nën Terezës, është një shkrim në faqen 9 të gazetës Telegraf. Ministri Ylli Manjani, ku shumbet dokumentat a Luiznit apo hipotekës, hetim dhe reagim të mirëshëm nga puna. Është në faqen 4. Parate taksa paguzve, shpërdërime skandaloze 21 milion për tualetet e policisë ushtarake në Ministrinë e Mbrojtjes në faqen 2. Të sëmurët e rrugëve, shteti ka ecur me mendimin e ministrit për vitin 2016 ja lënë pa fonde 7 qendra psikiatrike në faqen 9. Pulla fiskale apo kasa fiskale për tekstet shkollore, gjuha e bukur rilindazve po arsohet me nga pazaret, pista dhe interesat e shtëpive botuese që ndërrojnë çdo vit abetaren. Sot, rektori Koni del në konferencë shtyp faqen 10 dhe 11, pra janë lajme nga arsimi. Fushata në Dibër, ka disa lajme rrëth fushatës në Dibër, sociale në Telegraf, arrestimi, gati arrestimet për 1118 raporte falso nga mjekët, asnjë denuar për 723 masakrime dhe 164 vrasje në Greqi dhe në Gjikasaru, Gjirokastra, Kadareja dhe Kronikani Turk. Ten titujt e faqës së parë kemi sigurisht e mozaike aktualitet, opinion dhe koment që vinë nga Fatos Çoçoli dhe Elmaz Puto dhe kemi edhe disa informacione pra që janë nga aktualiteti në brendësi të gazetës Telegraf. Ecim atë me një tjetër titull gazetës, gazeta 55, kemi titullin kryesor, kanabisi i Rinasit trallis pilotët, është një shkrim që vjen nga gazeta 55. Kampet e punës së detyruar që ndërtuan Shqipëri nga Kasio Dervishi është një dosier në faqen 12 dhe 13. Nis nga Dibra, 200 socialist braktisin Edi Ramën i bashkohen PD-s, Lulzim Basha, Edi Rama, aliancë me bandat, është kjo pasaj përket fushatës në Dibër. Të përndjekurit politik të Dibrës të kuptojnë rolin e Kristaq Ramës në diktaturë para se të shkojnë në votime nga Reshat Kripa. Reportazh fitore 11 shtatorit në Peshkopi ka edhe vulën e mbështetjes së të përndjekurve nga Sejdi Peka. Skema bolshevike parashikohet fshesë re në administratë sipas numrit të fletrufeve. Dokumenti tender i dyshimt gjitësi me tjetër tender milionësh për zero siguri në hecet tona. Është disa analiza më pas që vinë nga Elvis Sideri dhe një analizë pra ndërkombëtare, dy kandidate presidenciale me të pëlqyer Hillary Clinton dhe Donald Trump. Ecim atë në një tjetër titull gazete, është gazeta Rilindja Demokratike, organ i Partisë Demokratike, Shkodra shpërthen në thirrjet Sali Berisha, i gjithë stadiumi Loro Boriçi ka shpërthyer në korr me thirrjet Sali Berisha, Sali Berisha, ndërsa TVSH ka ndërprer audion dhe fut muzik. Konflikti mes kryeministit Edi Rama dhe kryebashkiakës së Shkodrës Voltana Ademi disa ditë më parë për stadiumin Loro Boriçi duket se nuk është harruar nga qytetarët e Shkodrës. Titulli i madh është socialistët djegin teserat në Dibër dhe Basha, pastaj është citimi i Bashës Alianca, Alianca jon me shqiptarët e ndershëm dhe socialistët e ndershëm janë me jo me horrat dhe hajdutët.
Rama pakt me krimin, ne me qytetarët për shkrimi nga Lulzim Basha në faqen e parë të gazetës Rilindja Demokratike. Hajdutët 870 milion lek të tjera Carapulit në faqen 7 bëhet fjalë për një tender të OSHE-s. Shëndëreza, frumzim toksor në faqen 12 dhe 13 të gazetës Rilindja Demokratike. Kërcenimi me burg i botuesës ministres nga pra bëhet fjalë një shkrim që vjen në faqen e parë të gazetës Rilindja Demokratike. Hajduti tjetër, gjici 23 milion dollar me ofertën 30% më të lartë për sigurinë e heceve. Pra mbyllet kështu me tituj faqa e parë e gazetës Rilindja Demokratike. Kalojmë në një tjetër organ politik, është Integrimi, organ i partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim. 12 vjetori themelimit, përgjegjësi sociale, LSI aksion në të gjithë vendin në shërbim të komunitetit. LSI do të organizojë sot në gjitha bashkitë e vendit aktivitete në shërbim të komunitetit dhe shtesave nevojë, dimensionin dhe kredo e punës saj që prej 6 shtatorit vitit 2004, pra është për vjetori kësaj gazete. Ndërkohë kemi edhe citimin e Ilir Metës, dje në seancën e kuvendit, çelët sesioni i 7 i legislaturës së 8 i kuvendit të Shqipërisë, Ilir Meta, finalizimi reformës në drejtësi dhe reformës zgjedhore, domosdoshmëri. Po në faqen e parë kemi edhe tjerë citime sa i përket momentit festiv që ka Lëvizja Socialiste për Integrim dhe LRI, intervista kryetare së Lëvizjes Zërinore për Integrim, Frejda Kërpaçi, 12 vite LSI, 12 vjet forca e të rinjve dhe qytetarëve të thjesht shqiptar, e keni pra një tjetër intervistë rreth asaj se çfarë sjell për vjetori LSI-s. Gjithmonë sipas gazetës Integrimi. Koment, LSI aty ku vizioni dhe misioni krijojnë mundësi zhvillimi i mirëqenje nga profesor doktor Edmond Panariti, antar i kryesisë së LSI-s dhe ministri i bujqësisë. Shëndërimi ekspozit në kuvend në nder të Nën Terezës është në faqen 4 Ilir Meta, ditë reflektimi edhe për politikën për të qenë më humane dhe më bashkëpunuese. Faqen 4, pra si shtam, publikohen 4 nisma të reja në funksionim të procesit të integrimit, Gjosha, njësi integrimi në 61 bashki të reja, procesi do të bëhet më i prekshëm për qytetarët në faqen 7. Takimi në preliminatorët e botrorit, Rusi 2018, Kosova, pikë historike në ndeshjen e parë zyrtare, moti keq ndërpret Shqipëri-Maqedoni, pra është titulli i faqes 4 në gazetën Integrimi. Kjo sa i përket të gazetës Integrimi, do të ecim tani me një tjetër titull, është gazeta Veterani, organ i veteranëve, organizatës bashkuar veteranëve të luftës antifashiste nacional shqiptare. Është titulli kryesor, Shenjtoria shqiptare, organizata e konsideron shëndërimin e Nën Terezës në ngjarje të jashtëzakonshme për shqiptarët. 74 vjet më parë, kuvendi i parë pluralist shqiptar në faqen 2, Skënder Malindi, intelektuali që ditit përballoi me vendosmëri sfidat e jetës. Poezia e panjore Teodor Laços nga Halil Rama në faqen 12, përsëri speciale për Nën Terezën, biografia dhe tregime fotografike jetës nga Maya Gold, është në fakt shumë interesante. Homazh Lam të mirë Lerim Deda në faqen 11, studimi Komani, 2 epoka historike me 3 visare, vlera shkomtare, kultura e Komanit, energjetika e turizmi, faqen 6. Kemi edhe tituj të tjerë, Velia i titulli simboli qytetit për misionin e Nën Terezës në faqen 3, Shkolla e Lartë e Marinës, vatra arsimit detar shqiptar nga Selman Rama. Këto janë pra edhe titujt e gazetës Veterani, e përmueshme, gazetë e përmueshme, gazeta Balkan, kemi ministri Manjani në fund të vitit mbyllen aplikimet, pronat, asnjë vendim gjykate pa verifikim në hipoteka. Kush ka male nga Aluizni do të regjistrohet automatikisht në zyrën e regjistrimit pasurive të paluqme, është titulli kryesor i gazetës Balkan. Kemi edhe tjerë tituj studentët të rinj, njësë publikimi i listave, dekani ekonomiki ku Kule mbetën 352 kota të paplotësuara, ende pra ka shpresë për ata që janë zhgënjur ditën e parë. Me Meçeun, veri nuk do të lëmë shtëpi e njëri në këmbë, studentët të rinj, njësë pra publikimi, fakt është titulli përsëritur, praktika e mësuzve nisin aplikimet, kemi pra sesionin e ri parlamentarë, si do të vërtetohet me 6 projekt ligje të bazë të reformës, e titulli sa i përket politikës, po do merë 200 socialistë PS e PG një shtronë. Emërimi nga kryeministri Dritan Seko emërohet në krye të autoritetit kombëtar të ushqimit, këshilla mjekësore kemi në gazetën në Ballkan edhe analizat e ditës. Ecim më tej në titujt e tjerë janë titujt sportiv, duke pasur parasysh se ka pasur edhe ndeshje dje kombëtarja, është e bollshme edhe media sportive.
historike, deputim fantastik i Kosovës, një pikë në ndeshjen e parë. Një gol i shënuar me 11 metrash nga Valon Berisha i jep pikën e parë kombëtares më të re në Finland në ndeshjen e parë zyrtare të saj ku barazoi 1-1. Eliminatorët e Rusi 2018 nisin në mënyrën më të mirë për skuadrën e Bunjakut. Në fakt, meritonte diçka më shumë Kosova për atë çfarë paraqitin fushën lojës dhe një mbështetje fantastike tifozërisë shqiptare. Botrori 2000, Rusi 2018, rëbesh ndërpret ndeshjen në të 75-ën minutë, 15 minutat e mbetura sot në orën 14, megjithatë pritet një konfirmim zyrtar nga UEFA. Stonon Shqipëria, një asist nga Stuhia ka ende shpresë, por duhet reflektim pasi kombëtarja mbrëm ka treguar pasiguri të madhe në mbrojtje dhe shumë pak fantazi e forcë në sulm, shumë gabime që duhen korrigjuar urgjentisht. Trajnerët debatet për orarin, zyrtarizohet ora 14, mund të dënohemi nga tifozët, alarmon Gjimshiti. Cikloni nxjerr në shesh gafa dhe incidente FSHF-s fiksohet të Euro 2016. Kemi pra këto tituj në grupin G, Spanja bombardon Liechtensteinin, Italia triumfon me 10 vet në Izrael në një ndeshje goxhat vështirë, faqen 6, pra me që janë të grupit ton. Kujtojmë se Shqipëria është në grup me Italinë, me Spanjën, me Liechtensteinin, me Maqedoninë dhe me Izraelin. Superliga, Skënderbeu afron edhe Ardit Hoxhajn, plaku te Korabi, Boniface në Kosovë, faqen 9. Vllaznia Kuksi zhvendoset në stadiumin Reshit Rusi në faqen 1. Faqen 1, në fakt, duhet jetë në faqen 2, se në faqen 1 është faqa e parë. Në Sport Express do të gjeni kuotat e basteve të kompanisë Ecobet në faqen 23. Kemi edhe pra këto tituj të gazetës Sport Express, besoj se janë tërësisht rezervuar ndeshjeve të kombëtares, megjithatë shpresojmë që sot të kemi vërtet një rezultat pozitiv nga ana e ekipit ton përballë Maqedonisë, sepse një barazim do të ishte një nisje me këmbë të gabuar të këtyre eliminatorëve, duke pas parasysh se përballë do të kemi Italinë dhe Spanjën shumë shpejt. Gazeta Gol e përditshme sportive është me këto tituj në faqin e parë. Furtun në Loro Boriqi ndërpritet Shqipëri-Maqedoni. Në fakt, ishte vërtet një situatë shumë e rënduar nga moti dhe soli ndërprerjen e ndeshjes në minutën e 75. Ndeshja e parë dhe goli i parë, pika e parë gjithashtu, nisë me një barazim 1-1 ndaj Finlandës, aventura historike e Kosovës në grupin e parë kualifikues së botrorit 2018. Kosova dinjitoze deputim historik me barazim është shkrimi që i ka rezervuar kombëtares së Kosovës gazeta Gol në faqin e parë të saj. Ndërko, kemi edhe tituj të tjerë që dalin pra jashtë kombëtares, përse përket Superligës, sepse me një herë do të filloj Superliga, do të kemi ndeshje interesante. Skënderbeu bën një tjetër blerje të bujshme, bëhet fjalë për kapitenin e Bylisit, i cili kthehet sërish pjesë e kategorisë superiore në faqen 2. Tirana, Muzaka i bashkohet grupit, po ashtu në faqen 2. Demat e Kuq, Partizani nuk e ul ritmin, kthehet Fili dhe Ramadani. Është ky titulli i faqes 2 të gazetës Gol. Eliminatorët Rusi 2018, Italia vuan për triumfon, Spanja nuk përmbahet ndaj Liechtensteinit. Në fakt një ndeshje lehtë për skuadrën spanjolle. Ndërkohë që këto janë pra edhe titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme, kemi parë pra me shtypin sportiv titujt kryesor të përditshmeve shqiptare. Gjitha priten tashmë të zyrtarizohen sa i përket çështjeve të luajtjes së 15 minutave të fundit të kombëtares, besoj se do të jenë sot në orën 14, pak a shumë kanë rënë dakord edhe skuadrat edhe trajnerët, por gjithsesi presim dhe shpresojmë që ato 15 minuta të shpejnë kombëtares për të shënuar edhe një gol. Pas pak do të jemi drejt për së drejti bashkë miq në dy numrat e tanë telefonit, më një herë fiksojni 04-23-44-720 është numri fiks dhe celular 069-670-24. Ora juaj do të kthehet pas pak për të vijuar komunikimin telefonik. Qëndroni me ne, mos u largoni, publicitet. Jemi rikthyer bashkë miq, jemi drejt për së drejti. Menjëherë do të fillojmë, t'ju rezervojmë të gjithë kohën ju të dashur miq, dëgjues dhe shikues të ora juaj, pra siç edhe titulli e ka emisionin, është ora juaj, në fakt janë 1 orë gjysmë tuaja tërësisht ku mund të bëni pjesë e komunikimit. 04 23 44 720
069-670-24 janë dy numrat e telefonit. Pa umbur kohë, presim telefonatën e parë për sot. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zonjë, përshëndetje. Si u gjet mirë. Faleminderit juve. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Është hera e parë që komunikoj drejt për drejt me ju dhe me emisionet të tjera. Faleminderit shumë. Gatja nisësh. Nisi aty ku shqetësoni më shumë. I thon një fjale, bi Salamani nënës, diko qaj më parë. Nuk e di, e keni parasysh një lulishte që është bërë këtu afër stacioneve televizive në kinostudio. Po. Është një lagje e tërë që hapte sytë të kjo lulishte. E vërtet. Është bërë, nuk e di, e keni parasysh. Po pa tjetër, se i kalojmë në gjitë për ditë. Ah, aq më mirë. Dhe ju du ta kishi bërë një kronikë të tillë për këtë lulishte. Është bërë lulishtja ka 2-3 vjet ose më shumë dhe nuk është bërë një temë, nuk është bërë një stol, nuk është bërë asnjë gjë e përshtatshme për ato njerëz që dalin nga mëngjesi në darkë me fëmijët e vegjël, pleqtë e vjetër, gratë moshuara, fëmijë të smurë. Nuk e di se çfarë projekti ka bashkia për këtë gjë. E drejtë, një pyetje e drejtë që duhet shtruar bashkisë, shumë e drejtë. Është më e pakta që mund bëhet për ato njerëz. Shumë e drejtë. Është i vetmi hapësirë në fakt që kanë dispozicion. Është i vetmi hapësirë në këtë lagje sepse nuk ka absolutisht asnjë qos. Qartë. Para. E dyta, u bë kjo lulishtja në për lagje u vunë ca stola, u vunë ca lodra për fëmijë, po. Ca paralele për kalamajt. Mirë, po tani kur bëhet një investim i tillë, a nuk ka të drejtë bashkia që këto gjëra ti më mbaj? Në fakt duhet ti më mbaj, paktën për atë investim, për hir të investimit që kanë. Asnjë nga këto stola, po asnjë nga këto stola nuk ekziston më. Asnjë. Asnjë nga këto lodra që janë vënë nuk ekziston. Okay. Sepse një stol i hiqet një draf, nuk e vënë më i ri. Me fjalë një investim që të mbijetoj, duhet të mbahet. Pa tjetër. Po kush e bën këtë? Pushteti vendor, atë që kemi votuar. Po, për këtë votojmë pra? Jo, dakord, atë që kemi votuar, atë që kemi zgjedhur, atë duhet i kërkojmë llogari dhe ne do t'ia kërkojmë të shpjegim në fakt të bëjë një vëzhgim me gjithë zonën. Këto gjëra bëhen për fushata dhe kaq. Kur vjen fushata tjetër do vjen rrezik ti bëjmë prapë stolat, po. S'do gjejmë vend ku të vëmë. Faleminderit juve, zonjë. Shumë faleminderit për telefonatën dhe për këto shqetësime që ngritet. Janë të dyja shqetësime që duhet i adresohen Bashkisë së Tiranës për t'i dhënë zgjidhje dhe sigurisht për të pasur të paktën më shumë vëmendje për mirëmbajtjen e atyre investimeve që janë bërë. Ecim atë do të presim një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Përshëndetje për misionin tuaj. Faleminderit. Po, unë kam një kërkesë, po, ai ne gjithë atë nuk duhet të pëjshë atë me atë drejtësinë, ne duhet të jesim po parë, ne duhet publik, qësi, edhe asë gjithë tjetër. Edhe atë të partisë demokratike mos të pengoj atë drejtësinë, edhe të vazhdoj punën, ne duhet qësi publike, gjithë ato ne shikom jo vrasë, jo aksidente të gjitha, puna, ne ikëm punën natën, ne rezimë që zimë si ta mbanë kokën mbrapa. Për ju, si qytetarë, nësishme është këtë sigurit, këtë qëtësi, edhe pastaj sigurisht t'i lëmë më njanë debatet politike e t'bona të reforma që i shëbejnë kësaj. Po, ne duham vetëm qëtësi, nuk duham asë gjithë tjetëm. Qartë, e kuptoj. Po, shumë faleminderit për mesajin, po. Po, ne gjithate unë kam e një këtë tjetër. Po? Ajo gruaja se foli para te, po mos e flasi shumë se Erion Velia po bën shumë për të gjitha, po të shikosh të gjitha të tërë bashkitë të qyteti, do më dhenë Elbasani, Dusi, këto po bën punë, po vetë më shumë po bën punë vetë me i Erion Velia. Unë jam socialiste të e bua, nuk jam në partisë demokratike. Dakor, dhe kuptoj. Po, zonja, nuk e shau, bashkina s'nuk e kritikoj, vetëm i tha që ato që kanë investuar, thjesht e mirëmbajnë, kaq, dhe mendoj se ka të drejtë në këtë aspekt. Pra, edhe unë dakord, nuk është se kritikoj diçka. Po, në rregull, natyrisht se
Me gjithat e qikoshu, më falë, me gjithat e qikoshu atë kryetari bashkis, as i gjithat vetëm copë për rrugat e Berati, a i duhet të japi shumë do, po me gjithat e a i e kalerë shumë mbrapa, kryetari bashkis Berati. E kuptova. Unë i pojbe një mesaj atë kryetari bashkis, duhet të japi qik dorën shpejt, e mos të rysh vetëm dhe të rysh po të Berati, vetëm të shikosh do të thuash qa hersh, qa ka rrë, brenën Berati nga domnen, nga angjësia, e dere kësta dymiri, asi gjë nuk ka berë, okay. A i ka berë vetëm për punën ti për bashkim. Kuptova. Nuk ka berë punën për Berati, asi gjë. Qartë. Faleminderit shumë për telefonatën dhe sigurisht edhe ne ja, përcjellim mesazhin kryebashkiaku të Berhatit që të shërbejë më shumë qytetarëve, nëse qytetarët kanë ankesa, sigurisht atëherë duhet t'i dëgjoj pak më shumë. Ecim më tej, presim tjetër telefonatë. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhë. Ka një qëtim u zonë qëtim, në shtavit, ma në zonë të rrish, ka dhe për fëmoj u zonë pa drita, su në qëtëri. Ku? Në Balsh? Dhe sojtë në mëndjen, po në Balsh. Po pse? Dhe sojtë në mëndjen, po të kemi pakuaj të të rrinë, se ta të në, po të janë vetë mund, ku zonë në Shqipëri, ku zonë që kam pakuaj të vetë mund të rrinë, se të burgosin e të internojnë, ku të si familje, që të mëj pa drita. Ju jeni punësuar, keni mundësi të punoni, keni mundësi të siguroni? Keni punësuar, janë hapër zyrat e punës, keni vatë keni shkruaj të dhejme i kurzonë në zyrat e punës, se pasë për zinë se keni, këtu keni në këtërgenë, po mënë lukëtim, edhe nuk e zërë asë një gjë, kurzonë. Qartë, asë punësim, asë një gjë. Oke. Këtë keni 5 maj, keni vatë në atë në zyrat elektrikënë. Në shë e, po? Edhe nuk e shumë fare, ka në vizë gjë akarë. Keni vatë atë në bazë, në kasen, të zyra të në bazë, në kasen që duhet të paguajnë dhe të rrimet, ose duhet të liri kontratën me 130 milion. 130 milion mund të gjenë 130 milion bërë familja, në dhe të gjashë. Ta 4.000, 3.000 shkollë, në më lejtë puna të gjallë. Qartë, putova. Nuk dhim, nuk jarim, nuk dhim. E drejtë. Unë do falenderoj vërtet që e shpejt të shqetësim, sigurisht që duhet pasur pak më shumë vëmendje ndaj personave. Faleminderit juve. Duhet pasur më shumë vëmendje nga ana institucione, njerëzit me pamundësi, sigurisht që zotëria thotë ka fëmijët, ka familjen për të mbajtur sigurisht dhe e ka pasur pamundësinë për të punuar, sepse nuk ka gjetur dot punë dhe duhet parë këto raste. Ecë më tej do të presim një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët ju kushit. Përshëndetje. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit. Jam një banor i komunës e Qizdajt. Edhe një? Banor i lagës, jam i banor i një Qizdajt. A, dajt, oke, njësia dajt. Po, atësh, 10 vite se po nga premtojt për 1 km rrugë, që dhe t'ja riparojt dhe t'ja obojnë për t'kaluar. Cilën rrugë është fjala? Ashtë një rrugë, shuhet rruga e lagja të rikë, lëshë lagja pukonet nga kanë e mërtua ashtu. Po pse kështu apo? Je, po kështu vetë vetë të kanë ndërtuar. Ai ka ngel ashtu. Okej, okay, thashë mos e kanë ndërtuar zyrtarisht. Jo, zyrtarisht, okay. Jo, po ka emërtuar kështu. Okej. Okay. Dhe rruga është katastrof. Ka plesh, ka rasmur, kemi shumë probleme. Du ta marrim për krashës e mbatanie, të mund ta xherim këtë rrugë kryesore. Mund të shkonin në njëri ta verifikojnë, pastaj ta verifikojnë si çfarë të jeni dhe çfarë është shitje. Okej. Bëhet fjalë për 1 kilometër, në mos gaboj, diçka më shumë se 1 kilometër është ajo pjesë. Maksimumi 1 kilometër, kilometër e 100 metra, kilometër 1200 metra nuk kalojnë më tepër. Qartë. Okej. Okay. Të falenderoj, shumë faleminderit për sinjalizimin dhe faleminderit juve. Ecim më tej do të presim një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Komplimente për emisionin. Faleminderit. Unë desha të them. Po. Një hall, jam i papunë. Po. Kam qenë ushtarak dhe dua të filloj një punë shumë të rëndësishme, roje. Dhe kam qenë në maj. E deri tani vetëm me dokumenta, një burokraci e paparë. Po pse gjithë ky? Edhe analizat, kam paguar dhe 100.000 lekë analizat që thot kryeministri Jan Falas. Analizat të thjeshta, vesh, sy, kam paguar 100.000 lekë. Tani po pres dokumenta, kam qenë maj po të them. Tani po pres dokumentat më japi policia që kam qenë në burg apo s'kam qenë në burg, ku ta diun çfarë bëj. Qartë. Ku tankohesh, ku të vete, ku të mbytem. Qartë. Në fakt është... Ja, to, asë një nuk i thot, asë një nuk i di, realiteti nuk i di, asë kërë ministri rrje bërë dhe fletë kotë dhe më kotë. Asë nuk do t'ja di për këtë popull fare. A i tjetër që ishte po më keqë, që si do bëjmë, asë unë së vjeti.
komplimente për ju. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë. Në fakt kjo është një histori vërtet për t'u treguar, kjo historia e kalvarit që ka një njerëz për të filluar punë, që nga dokumentacioni dhe nga burokraci që gjen nëpër zyrat e shtetit. Faleminderit zotris për telefonatën. Në fakt është vërtet shumë e rëndësishme për sepse në erë në këtë vend vuhet shumë për këto burokracitë vogla. Për të filluar punë, pra duhet të bësh një mori të gjatë dokumentash që të harxhojnë kohë, të harxhojnë edhe ndoshta edhe para, edhe në fund sigurisht zotëria tha, pra synon të bëjë një punë shumë të rëndësishme roje. Pasim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhe zonjë, përshëndetje. Po, jam një prind. Po. Duhet të flas për universitetet për këtë maturandë. Po, patjetër, është një rrëmuj që s'po japim dot. Zgjidhë asnjë. Është problem shumë i madh, sikur ne kemi vendosur që të shkollojmë fëmijët këtu, po këtë që te reformën që bën nëpër universitetet, kjo nuk është e drejtë sot. Ne kemi menduar të shkollonim këtu, mos i çonim jashtë. Po, qartë. 12 vajza ime me gjitha vjeta. Gjitha vjeta kishte ëndër mjekësin. Dhe si përfundim? Se përfundim nuk ka kap asnjë nga degët. Nuk ka kap, ka kap kemi, ka kap... Po pra, se e kam dëgjuar këta ankes nga shumë njerëz që prej drekës së djeshme e deri tani... Qa do bëhet me shmi tanë? Qa do bëhet? Më kalu gota në stres pa pamën, qa do bëhet? Unë Shqiprin poste po për vajzë, 18 vjetë, e janë shmi të 97-ës. Janë drillë atëherë. E kemi pas në barkë. Drillë dhe tashime. A me ndërnë kjo zonja? Me gjithë, ka një shpjegim, nuk e di se sa të qëndronë dhe sa do të japë zgjidhje, sepse ka pasur një shpjegim nga ana e institucioneve arsimore që të mos ketë për momentin shqetësim nga ana e maturantëve, sepse ndonë, pra që të ketë fituar një... Pra do të selektohen në fazën e dytë, kjo është ideja. Por, jo, do të them që ka thënë ministria, por, ka një por të madhe, unë kam dëgjuar shumë njerëz si ju që ankohen dhe shpjegojnë sepse kanë pasur të gjitha nota 10, kanë marrë provimet e maturës 10, kanë gjithë koeficientet 10 dhe nuk janë kualifikuar një listë fituese, për shembull ju thatë mjekësin, apo, gudion, inxhinierina, po i marrë me radhë. Po, jo, nuk i ka kap fare vajza ime ato. I donë dhe nuk i ka kap. Po hajbitemi, po lujmë, si ka dhe një gjë tjetër. Se Ministria Arsimit ka prish kontratën me shmiton. Në fillim, kur kanë fillu gjimnazin, 3 vjetë që e gjimnazin, kanë vënë lëndët me zjedhje. Lëndët me zjedhje të thellume. Vajza ime vit për vit ka mërë lëndë të thellume. Nuk i kanë fut fare në punë. A i ka prish kontratën me nuk. Në mënyrë të njëanshme, e drejtë. Është si shtetës, por që do bëhet? Me gjithë atë shpresojmë të merret një zgjidhje, sot pritet të dalë rektori i Universitetit Tiranës, që të jap disa sqarime dhe ndoshta të ndërhyet në zgjidhjen e këtij. Na dogjim fëmijët, ne do të çojmë jashtëtit, i ku truri i Shqipërisë është gjunaf. E vërtetë është. Është gjunaf që ti i truri i Shqipërisë. Ne e dimë që bëhet në formatura shtetërore, del celulari, po doli celulari i Maroj. Futin konkurs fëmijë zotëri. Është drejt. Futin konkurs. Është një propozim i drejtë. Një bota kështu e ka. Shpresojmë që të merret në konsideratë për ligjet e arsimit. Do bëhemi një herë njerëz apo do bëhemi? Qartë. Ne un kam të kliku jetën time për shpëllimin e fëmijëve. Patyshim, gjithatë e kemi në fokus të jetës tonë. Zonja Lindita Nikola mos ngrihet, më thotë që fëmia ime e kam pas 10 jeta, kam çu në Francë për ne. Është 10 herë më e mirë gota ime se gota e saj. Shpresojmë të sqarohen zonjën sot dhe të marrin zgjidhje këtë gjithë dhe shpresoj, uroj vërtet që të mos ketë stres për maturën. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit zonjë, ishte kënaqësi. Fakti është për të ardhur keq që të maturantët janë kaq të stresuar, shpresojmë të marr sa më shpejt fund kjo është vetëm faza e parë, ka shans për fazën e dytë. Shpresojmë që të korrigjohen gjithë ato shqetësime dhe të mbarojë ky ankth sepse i bie që të mbeten pa shkollë. E vetmja mundësi është shkojnë të studiojnë jashtë. Ecim më të e presim tjetë telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes, alo mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Alo, nga ba për ujo, qes? Po? Kem me armën e shikur një rrugë, më vërrat, kem ka fitej dhe votat, këta e bashkisa, ditë që ka fitu votat dhe dhejmë sëtë në babru se kemi pa. Ashtë babruja, si s'ka rrugë në Shqipëni, Shqipëri nuk ka rrugë më të keqa, s'ka me grupa, njëri në botë nuk shkon gjitha takset, ne i marrin gjitha detrimet që paguim shtetit,
a ditë që ka marrë vota taj dhe la ziua, dhe la mziua, se ka e mdaj, se kem pa a ditë e sëtë nuk e kem pa në Babru. Mm-hmm. Po deshe. Po adhe, deshe se ka pa, Babruja është pjesë e njësisë administrative të Kamzës, jo e Tiranës? Po, okay. po të Kamzës. Administratori vjenë rrinë të ditë në Balakale me ata punës dhe vetë, asë me gjenjeri, shku me shku me marrë një pasha, me marrë një certifikat, dhe të me paguë, dhe të me paguë 200.000 lekë, 150.000, 200.000. Qartë, taksat. Nuk jep kush, ne kem një linje autopuza, shkata autopuza, si nuk ka autopuza në botë, jenë Shqipëri për në botë, nuk i e asë autopuza, shku të shkujen aty, asa tje ku bat lufta nuk janë. Qartë. Sahër vinë, sahër donë vetë, pa bilet, pa kur gjanë, me e folë fjallë, me thanë një fjallë, me thanë, duhet më rrahë me ta, a ka mësime në e qojë njëri? Pa tjetër, pa tjetër. Ta shohin Babrun. Absolut, bëtë gjallë për gjithë aksin rrugorë, nga ura deri në fund të... Nga ura deri në fund të gjithë pashkëshen. Qartë, të pashkëshen. Në arme pa Babrunin, thua, këtu kalëshua, që kalëshua këtu. Oke. Edhe, përshë një thirje, përshesim zanin ku nga në ka shkua gjelën ziu, nga në ka shkua kuasht taj një herë soli në Zimbashën, edhe i soli gjithë kam se një soli këto, nuk e le me pa asë i gjanë. Asë nuk e le me folë me ta, asë nuk e le me gjithë, asaj nuk me shka asë një gjanë, nuk me shka. Qartë, okej. Okay. Pa deshte. Pa tjetër, falemderit shumë dhe shkryshjen shumë të rënsishme të thuën problemet dhe të evidentohen që të ketë mundësit në ryjë. Absolutisht i thirrje interbashkia duhet ta ketë vëmendjen për të gjitha zonat njësoj. Vërtet ka rrugë që janë rregulluar, janë emërtuar shumë mirë në Kamës, por rrugë është edhe ajo e Babrojt apo edhe e Paskuqanit, kështu që ta kenë parasysh. Presim tjetër telefonata, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Nga Devolli ju flasim. Po, përshëndetje Devolli. Kemi një shqetësim, jam një arsimtare, ka që vitin e kaluar lekët e rrugës nuk na janë paguar. Sa muaj janë bërë? 4 muaj, 5 muaj. 4-5, pra, sepse pakten me sa kam unë informacion, ka një vendim për ta hequr fare pagesën e rrugës. Nuk e di nëse ju a kanë sinjalizuar apo jo, a çfarë ju kanë shpjeguar, por ka një, pakten ka pasur një vendim nga ana e Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Arsimit për ta hequr pagesën për rrugën e mësuesve. Këto janë të vitit të kaluar, kështu që... Qartë, po them... Nuk e di nëse ka pasur, se ku ka hyrë, me gjithë atë është për të shpjeguar dhe për të evidentuar së problemet. Po, a mund të interesohen, pa tjetër, pa tjetër. Këta të bashkisë nuk din të justifikime të nxjerrin një erë, erës tjetër, dhe asë njëri nuk mban përgjegjësinë. Po, ju për t'ju pyetur, sa largë keni shkollën ku shkoni punoni? Në përgjithësi ne po flasim për mësuesit që punojnë lart. Po pra, po them për jashtë. Domethënë rreth çdo mësuesi i bien 80.000 lekë të vitra. Jo, e kisha fjalën sa larg e keni shkollën ju sepse duhet kuptojmë vështirësinë. Në kilometra. Ne, në kilometra. Ma vërsisht 13, 18, nuk e di sa jetë tamam. Faleminderit zonjë, do ta pyesim ministrin atëherë. Faleminderit shumë. Lutem shikojeni ndik të problemin ton. Faleminderit. Faleminderit ju zonj, faleminderit shumë. Në fakt është një problem, duhet ta sqaroj këtë gjë sepse ka pasur disa herë që janë ankuar për këtë çështje dhe pakten më aq sa kemi marrë ne informacion, se nuk është se ka qenë informacion në rrugë zyrtare, pritet hiqet fare pagesa dhe transporti për mësuesit, kështu që nuk e di se si do të zgjidhet më pas. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes zonj, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, mirë se erdhët. Zoti Patrik, kisha një problem. Po, ju dëgjoj zonj. Nuk e din, mund të më sqaroni ju nëpërmjet jush. Po. Dy punësimi lejohet apo jo? Jo, në administratë jo, pak. Jo, në administratë, di, kam tim shoq minator, kam marrë një pension që është altë 125.000 lekë. Dhe është punësuar në një firmë private me 250.000 lekë rrogë. Gjithsej të dy këtë shumë kemi, pensionin ka 3 muaj që e kam prerë dhe i thonë një e i punësuar dhe nuk të takonë. Falë, nga telefononi zonjë? Nga Tirana. Nga Tirana.
Më duket absurd, e unë pak të mbaj sa kam unë djeni për këtë gjë. Pensioni është një çështje që nuk lidhet fare, sepse mund të dalësh pension, po ti mund të punosh tokat e tua. Fjala vjen që të ta heqin pensionin tani, se kështu i bie. Çështja e sigurimit është pastaj problem tjetër. Sigurohesh me pensionin apo sigurohesh me një punë? Jo, e ka të siguruar, po e ka siguruar atje. Ka të siguruar. Kjo është pra problemi. Megjithatë, unë nuk e di. Mund ta pyesim njerëz mbas informacion në për këto zyrat e shtetit ta dinë në gjendjen se si veprohet. Patjetër, patjetër, por nuk ka asgjë në botë që ndaloj njëri të punoj edhe pse merr pension, më duket absurde. Vetëm nëse merr asistencë për krahje sociale, atëherë po. Jo, asnjë gjë, vetëm pension pleqërie. Qartë, e kuptova drejt. Shumë faleminderit zonjë që na sinjalizuat, ne do t'ja kemi. Faleminderit, ju lutem, përpiquni të informoni këto zyrat më lart. Faleminderit shumë, mua më duket gjithsesi absurde. Faleminderit shumë. Mund të do të ndodhë, por të pakten njeriu nuk mund të ndalohet të drejta për të punuar duke i hequr pensionin. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Okej. Do të presim sigurisht për të komunikuar me të tjerë qytetar, presim telefonatën e radhës, alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Shëndetje. Unë jam qytetar këtu nga Unazare. Po. Edhe desha të nga problemin e legalizimeve. Pa tjetër. Ne kemi, unë personalisht kam 22 vjetë që kam bërë shtëpinë këtu, kam 11 vjetë që kam bërë dokumentet për legalizim, edhe akoma s'po bëgjë. Po, për çfarë arsye? Arsye të nuk e di, nuk i kuptoj edhe unë të arsye, pasi unë këtu nuk kam patur në një probleme me dikë, më dhe në ankesë, dhe janë sa si shtonë të shqit ligjet të këto planet e studimit. Po? Që për mendimin ti nuk janë asgjë, vetëm se janë thjesht një mbules, një organ për të mbuluar ato falsifikimet që kanë bërë në lidhje me ato prona. Qartë, po në dijenin time, Unaza e Re është vetëm një zonë me plan rregullues të miratuar në KRTRSH shumë e shumë vite përpara, nuk e di nëse ky të paktën kështu e di unë. Po jo, unë e kuptoj shumë mirë këtë. Jo, po them që si arsye, me që u kanë nxjerr si arsye. Nuk e kuptoj këtë se un kam 22 vjet, kam mbi për 23 vjet dhe pse nuk zbatohet ligji kalimit të pronësisë, për sa kohë un e posedoj këtë pronë dhe nuk kam asnjë ankesë, asnjë konflikt me KK-n, përse nuk jepet e drejta. Un nuk e di, një shqiptar në cilin vend të botës për 23 vjet mos kishte marrë të drejtat. Nuk ka, nuk ndodh. Këtu në Shqipëri, në vendin tonë, po ndodh, po na mbajnë zvarë, po sa jetojmë ne. Dhe mos harojmë se nuk jemi ata që kemi qenë para 25 vjetësh, tash kemi ndryshuar dhe ne jemi normal, të normal. Me probleme, me halle. Po pse duhet jemi ne të lidhur tash pas këtyre procedurave kaq burokratike? Zyrtarisht është ligji i kalimit pronësisë, është drejta mbi të bardhë që mban miliona e miliona njerëz në këmbë këto ligje. Zbatohet ligji dhe s'ka nevojë fare për të bërë komente, për të bërë historira e teorira. Këto, pra, ju keni këto planet në thellë për mendimin tim, gjithmonë për mendimin tim. Këto planet të tjelë thjesht mbulojnë korupcionin që është atë administrata në lidhje me falsifikimet e pronave. Dhe shkon atje dhe nuk jepet përgjigje, po thon ka plan. Çdo të thotë kjo, si ka mundësi që planet ku ka pallate pa leje na u legalizokan, pallatet pa leje kurse shtëpitë e fukareve nuk u legalizokan? Çdo të thotë me dy standarde. Megjithatë, ne po e interesojmë, presim të, në fakt, kemi edhe një bisedë me Kreun Aloizit në mënyrë që t'i serojmë të gjitha këto, dhe kjo është një pyetje e rëndësishme që duhet të adresuar, sepse nuk ka kuptim, ju thatë 11 apo 12 vjetë, nuk e fiksova mirë, që... 22 vjetë, 22 vjetë. Jo, them procesin e legalizimit, e kisha fjallë. Po, 11 vjetë për të kjesa. E pra, duhet marrë një përgjigje gjithësi. Po, zbatohet ligje, mos e di, është ligji i kalimit pronësisë, po është ligji, zbatohet ligji, s'ka nevojë. Me këtë ligj po mbajnë milionat në botë. Si u mbajnë kanë milionat në botë? Kurse këtu kanë neve, domethënë, mbajmë zvarr. E kuptoj. Unë falenderoj shumë për temën që na adresuat. Faleminderit, jo, faleminderit shumë. Shpresoj të dëgjohet atje ku duhet, sepse di që drejtuesit e Aloizit i dëgjojnë shpeshherë këto shqetësime të qytetarëve dhe janë të gatshëm për të dhënë shpjegime të paktën në interesin publik. Megjithatë, ne do të ecim më tej, do të presim një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Ju uroj me emisionin. Faleminderit. Në shqetësimet tona të rëkasin tek telefonata juaj, por ju nuk me jepni zgjedhje, por thjesht ne i adresojmë ato bashkisë janë. Po.
Do donim, nëse do gjithë mundësi, një gazetar apo diçka, apo të merë një traktor të një pësit në kasal, sepse bëa jo malorja skandal, tani që ka rabë shiu, dhe kisa diçka, unë jam një banor i kasalës dhe kam një lokal të në qenët të kasalës, dhe më karar satua e bashkisë Tiranë 310.000 lekë, për pastrime, për gjithbrime, për gjitha. A dhe i kam paguit, të gjitha, të vishë të gjikosh sot të të lokalin për jashta, ka 2 muaj që nuk vjen makina e pastrimit të mbeturinave. Pra, morëm në telefon, morëm në telefon. Atë shoferin e makinës më tha, "O zotrinë, më tha, nuk mund vim se sa ka 6 muaj që bashkia e rast nuk më jep lekët. Tani kush më ta lekët tona? Ku i thonë ajo vajdia lekët që ne paguajtëm?" Po kupton? Pra, ajo që po thoni ju është që pa. Nuk e di, sa familje janë, rreth 400 familje janë kasall apo jo? Po janë 4 banor, janë 500 shpia, edhe moja shtu dhe aty këtuar, është venu bajsik, së tonë gjithë ditë njerëzit familjarë. Ade, pra ju po thoni, që ju i paguani të gjitha taksat, edhe taksen për pastrimin, për gjelbrimin, për të gjitha taksat, po nuk i meni shërbimin, pra kjo është ajo që po i kërgoni. Të gjitha, ja kena fyrje në velis në do këtë të gjitha në Tiranë. Ta njërë në velis të bon, ka 3 vjetë që në ka morë bashkë Tiranë, po herë gjithë më ka qenë mbajt 20 vjet. Ai po na e mori për votë, e bëj gjë tjetër sepse ne na kushim me krye në vlla. Ne kemi kohë, ne për ditë bimë kohë, ne kemi lidhje fare me tjerë. Megjithatë, ne i paguajtëm taksat e gjitha, tani ku është puna? Ku cilët puna? E mbajmë më pandelima e kon para 3 vjet ka rrafon. I zot herri na keni dalë gjithmonë më tash. U kena borx ka thon pandelima e kon në mbledhje. Ku është borxhi tani? Prap 3 vjet që majë socialistat prap asgjë. Po këta që presin ta, po këta vinë dhe në rreneve në bërë fushata edhe asgjë nuk bërë. Tërvisht të qikosh sot rrugën e kasallës dhe është bërë skandal me shumë që ka ra, ajo malorja aty, që gonat ne transmitojt mi, ne transmitojmë gratë së mura, ne transmitojmë pleqë, të vjetër me atë rrugën skandal. Qartë. Me gjitha dhe ne, si që kemi folur bashkë edhe me banorët tjerë të kasallës, ne ja kemi adresuar, presim një përgjigje nga bashkia, ne japim një shpjegim se çfarë do të ndodhë, qoftë me rrugën, qoftë me pastrimin, qoftë me gjitha ato elementë që ju keni ngritur, dhe mbi gjitha me ujin e pishëm, që është një problem shumë i madh për zonën tuaj. Ujin e pishëm, në më të hajtë, kush ka lekë blej, kush ka lekë tim aty, a ndotur aty. Dakor, të drejt. Shpresojmë edhe një herë, pra, apeloj edhe një herë, unë kam apeluar, e kemi kërkuar dhe t'ja kërkojmë edhe zyrtarisht bashkisë Tiranës një shpjegim pak të ndërhyj në kasallë, t'ja zgjidhë banorëve të kasallës, por ja kërkoj edhe publikisht që ta dëgjoj zërin e qytetarëve të kasallës, sepse pavarësisht se janë matan Kamzës, janë pjesë e Tiranës, janë gati në Fushkruj, po janë pjesë e bashkisë madhe Tiranës, duhet konsiderohen si tillë. Shumë faleminderit për telefonatën dhe për shqetësimin që vazhdoni ta ngreni dhe ta kërkoni drejtën tuaj, absolutisht është një drejtë legjitime. Shkojmë në publicitet, mos u mërzisni, pas pak kthehemi, kemi edhe një orë në dispozicion për të komunikuar. Publicitet. Ja dhe një vizë perfekte. Wow, kërë e bëri pula? Sa po? Po gjeli pëse këndo në gjesë? Që të zgjoj pulat? Po pulat të rogë ndoj? Sa rogë e kanë zërin e... Duket interesante. Mund të atani? Sigurisht, ty po të priste. Gjdo vezë Beata është e shishme, e pasur me element ushqimor dhe omega 3. Beata, vezë nga pulat të rritura në natyrë. Beata. When she was just a girl. Ne mund t'ju flasim për 15 vite eksperiencë, ndërtime dhe suksese në Europë. Mund t'ju themi që jemi prezent në kantieret më ekskluzive të Shqipërisë. Mund t'ju themi që kemi ndërtuar skelën më të madhe në Ballkan. Por, asgjë nga këto nuk ka rëndësi nëse nuk e ndërtuar shtëpi të sigurta për familje të lumtura. Perfeksioni është i mundur. Kasel. Perfeksioni është mënyra jonë e punës. Ju keni fuqinë të zgjidhni. Ne kemi Vodafone 4G Plus, rrjeti më i preferuar në Shqipëri. Vodafone 4G Plus, rrjeti më i shpejt me mbulimin më të gjerë në të gjithë Shqipërinë. Vodafone, power to you.
Jemi përsëri bashkë të dashur miq 04-23-44-720 dhe 069-670-24 është mundësia, pa janë dy mundësi të për të bërë pjesë e orës suaj. Është në dispozicion, është ora juaj, mund të telefononi, mund të thoni mendimin tuaj, mund të adresoni problematikat. Për gjithë ata që janë jashtë Shqipërisë, 00355 është prefiksi, më pas numrat në dispozicion. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Faleminderit që pritet gjatë bisedit. Unë jam kryetari i komunitetit egjiptian për qarkun e Elbasanit. Po, përshëndetje. Kënaqësi që ju. Dhe kemi pas problematika për ndarjen e libave falas. Po pse, çfarë ka ndodhur? Vendimi i qeverisë thotë që komuniteti egjiptian dhe Rom do të marrin librat falas. Po, dhe mirë po, ka zvarritje burokraci lidhje drejtorët e shkollave me librarit. E ne i thonim, na i përzen komunitetin kur ikim me marrë librat, nuk ju a japim thot, do i bleni me lek njerë, pastaj do i japim kompensim. Do i japim pastaj lekët do i aftem. Duke ditur që vendimi qeveris thot që do i marrin falas. Pra, edhe njerë për të seruar, vendimi qeveris thot që do t'i meni falas, apo do t'i meni dhe pastaj do t'kompensohen? Jo, do t'i meni falas. Jo, për të seruar, se... Po... Jo, vendimi i qeverisë sot falas. Qartë. Dhe kjo ka ndodhur për të gjithë komunitetin tuaj, apo po për gjithë në disa raste? Për komunitetin në qarkun e Elbasanit. Ka problematika burokraci nga drejtorët e shkollave. Dhe si përfundim, nuk i keni marrë dot tekstet shkollore, jeni detyruar të paguani, apo... Akoma komunitetin nuk i ka marrë tekstet. Qartë. Atëherë, gazetarët e Elbasanit, kjo është për redaktorin e emisionit, të interesohen me njëherë të drejtohen drejtuesve të shkollave dhe të librarive, që të kuptojmë sepse nuk zbatohet vendimi i Këshillit Ministrave për komunitetin tuaj për marrjen e teksteve shkollore falas. Se pastaj fillojmë ankohemi pse nuk shkojnë në shkollë fëmijët, cilët sigurisht pa tekste s'kan ku shkojnë. Duke e ditur që komuniteti egjiptian dhe rom është me ndihmë ekonomike me 3000 lekë, ju e dini që janë gjenë ekonomike. Okej, okay, besoj se do t'ju kontaktojnë edhe ju si drejtuesi komunitetit, pra i shoqatës së komunitetit egjiptian në Elbasan, që të kemi sqarimet më të tashme lidhur me këtë situatë. Shumë faleminderit që e denoncuat në ora juaj. Vendimi i Këshillit Ministrave është i qartë, duhet zbatuar dhe nuk duhet të bëhen pre e lojrave. Në fundit janë komuniteti marginalizuar që ka nevojë për mbështetje, jo për shfrytëzim në këtë rast. Në Elbasan. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Mirë se gjem dhe përshëndetje ju dhe gjithë stafit juaj. Faleminderit. Ne kemi ne për këto shkollat, po? Flas nga Hasi. Po, më kënaqësi, Hasi, mirë se erdhët. Zonjës ministre, duhet të ta përshëndesim shumë. Asë një lafë që ka folë për shkollat, ajo nuk përmban dhe i tash. Çfarë problemi? Për çfarë keni fjalën për universitetin? Në këto bursa që kanë dalë tash. Po. E kam fëmin me të gjitha 10-ta. Po. Edhe sa është marrë parasysh në absolutë atë gjë. Pse tallen me të ardhmen e popullit ton? Ku do të mësoj këtë rini? Kjo qeveri. Çfarë? Edhe nuk jam i krahut kundët, jam i krahut tizi, kam dhënë votën, kam luftuar për ta vënë Gjoja, një drejt, atje, në kryet. Po i shala të lafe nuk binë dhe shurëdhër. Absolutisht do i përcjelin. Po shme ndonë për këtë gjak tonën, për këtë rini tonën? Po të ankohemi ne? Absolutisht një shqetësimi drejt, sepse nuk jeni i pari që po ankoni i dashur zotëri, pati dhe ankesa tjera, pa... Nuk jeni i pari asë dhe i fundit. Ku shkon këtë rini, ku të të shkon këtë rini, këtë shëveria jona? Qartë. Një pyetje që besoj se Ministria e Arsimit duhet të jap shpjegim dhe unë ja kërkoj sot publikisht që ta sqarojmë këtë. U desha ta jap edhe me emër dhe me mbiemër, më fal. Po. Mund ta thuash. Po çfarë sqarimi ora? Kemi vujt ne jetojmë me një asistencë, më ndër të pjerdhur 30.000 lekë asistencë, mundohen të japin fëmijëve tan shkollën. Gjithë këtë vujtje, këtë sakrificë ku jemi në malë këtu. Shko, po pse luajnë me rinin? Është akoma mundësia që të korrigjohen nëse janë bërë gabim dhe un jam i bindur që ka diçka që nuk shkon këtu sepse studentët nxënësit e 10-tave. Po. 300 veta çka vëmë?
Ja, drejt, drejt. E kuptoj shumë mirë shqetësimin sepse kemi gjithë njerëz, un kam njerëzit e mi që kanë të problem njësoj si ju, gjithë njerëzit kanë të problem, por po them që ministria duhet dalë të sqaroj, ka ende kohë të shikohen të gjitha nëse është bërë gabim, nëse nuk janë marrë në konsiderat parametrat e duhur, pra ka ende kohë të zgjidhet problemi sepse nuk është vetëm dita e parë sot, kështu që duhet patjetër të ndërhyhet të zgjidhet, prandaj po ja them ministres apo ministrisë së arsimit, se jo vetëm ministres, se smeret vetëm ministra, po ministrisë së arsimit që ty. Po. Ne jo vetëm nga ekonomia, po po. Qartë, po qartë. Po na shkatrojnë fëmijët edhe nga koka, e. Po kalojnë në sistem. Po pikisht për këtë arsye po them që duhet ndërhyhet e duhet të zgjidhur ky problem. Që të mos kemi një rini. Jo, falem dhe, inshallah nuk bien veshurdhër. Shpresojmë edhe ne që mos bien veshurdhër. Faleminderit shumë. Ju përshëndesim. Përshëndetje Hasit dhe gjithë banorëve të mençur të punëtorë të Hasit, të cilët sigurisht sakrifikojnë për fëmijët e tyre dhe tani kanë të problem siç tha zotëria që nuk e dinë nëse ka shkuar në shkollë apo jo, sepse është vërtet problematike. Gjithë dhjetat vetë mos kesh asnjë deg është pak e çuditshme. Presim tjetër telefonatë, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Nga Tirana ju marim. Po, mirë se erdhët. Edhe ne kemi probleme me këta luizim, mre. Kemi 10 vjetë që i kemi bërë këto dokumentat edhe vemi atje. Edhe si është thonë lërë numrin e telefonit edhe i kështë da të vijin të të... I keni bërë të gjitha, është bërë matja, janë bërë dokumentat, po, është bërë dosje. Po. Nuk ka një arsye që u thonë që shiko, për këta arsye, ju është vënuar, nuk e di. Jo, bile, është bërë matja, po, është bërë ku ka qenë në qeveria të atë tjerë, dhe ka po, parasysh këta të duke të nuk e... Po, është bërë, po. Dhe tani, neve nuk kemi probleme dhe me pronari, kështu se të ne kemi, të madhën tokën e kemi me qeftikatë, kemi tonë, në kuptojnë avjo. Po, po, qartë, e kuptojnë. Mirë, po. Nuk e di aty një ligjverisht që se merr veshje parë dytën, domethënë vitë vetëm drita këtu në përzyrë dhe as punon njerëj as nuk e di, as shtojnë kona, nuk e di çfarë bëjnë, e kupton apo edhe. Nuk di çfarë bësh. Po, jo se u kanë thënë që shko, nuk ka ka një problem, apo ka një gjë thjesht sot nesër. Absolutisht asë gjë hiç, ja vetëm kështu lë numrin e telefonit që do vi. Në çfarë drejtorie të Luizit jeni të? Cila drejtorie? Dyshi. Në komunën e Dajtit. A komunën e Dajtit. Qartë, okay. Njësia. Po po, njësia administrative ish komuna Dajt është. Po, ish komuna Dajt. Qartë. Okej, okay, shpresojmë ta kemi së shpejti krejun a Luizit, ne kemi marrë një angazhim për t'ju përgjigjur gjitha shqetësimeve, presim që të vijë këtu në studio edhe t'ju përgjigjet nëpërmjet telefonit gjithë shqetësimet të qytetarëve që kanë me legalizimet. Faleminderit shumë. Shpresojmë, inshallah, po. Shpresojmë. Faleminderit. Ju përshëndes. Gjithë mirë, ju uroj ditë mbar. Ecë më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Po, ime për emisionin. Faleminderit. Do të bësh klasë dy llafe në dhe në zhvillimet e zgjedhjeve të këtij bashkisë në Libres. Patjetër. Unë, si nga era, do të bisedoj përsëri me ju që partia demokratike transporton njerëz nga bashkitë ndryshme, kur ai ka si të mëshë bashkinë e Kamzës dhe i qonë për të bërë fushatë atje. Nuk është fare vërtet, ajo është një socialistë gjesën të fejat e partijisë, që të ata nuk kanë qenë socialistë, ata janë njerëz që i ka që basha me cilën dënë të fitë të tjetë. I bëj një tjere bashkës, të distansohet dhe të njerës, me këto njerës nuk mund fitoj kandidati i partijës demokratike. Jo se do të vendoj figurën e deputetit Shehu. E respektoj, është një i pregatitur, por njerës i që ka për rrës konfliktet do të të pësërin atë dhe mund të mund fitoj zjerët e partijës e tjere. Për ndaj, i bëj tjere e rihirë, lere problem të i branë të votojt, përsaktojnë ato së cilin do të zjerin, përsaktojnë ato së cilin do të drejtojnë, me që dhe në që këtë popër të mos mashtrosh, asë ka njëra anë dhe asë ka tjetëra. Qartë, shumë e drejtë. Falemderit. Falemderit juve për telefonatën, juroj ditë mbarë. E që më tej, do të presim tjetër telefonatë. Alo, mëngjes. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo? Alo, mëngjes. Që është dikush në anën tjetër telefonit është, po... Alo? Okej.
Presim ecë më tej, do të presim edhe të tjerë telefonues 0423 44 720 069 670 24 është numri tjetër në dispozicion. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Patrik. Mirëserë, ju përshëndes. Edhe unë ju përshëndes. Patrik. Po. Unë jam nga Biba. Po. Jam Biba. Kam mbi 30 kusur vjet që banoj në Tiranë. Mirë po, më bëj përshtypje një show që nuk shkon në Bibër, po nuk i shkon asë Zotit Basha, a i veprim i pamatur, se më ndoj që ka qenë një veprim i pamatur i këtyre demokratëve në Bibër. Dikur thuaj që në Peshkopi ishte një qytet që quhej Peshkopi. Ishte qyteti më i bukur në Verilindje, me tradita të teksuar, me zgjuarësi të teksuar, me dinjitet të teksuar. Dua t'ju them Zotit Basha dhe kushdo qoftë politikan që shkon në Dibër për një fushat elektorale për kryetar bashkie. Dibër nuk e përfaqëso Shufi Gjelili, po Dibër nuk e përfaqëso as Marrë Mrama, po Dibër nuk e përfaqëso as Sherefeti Shehu. Dibra me zgjuarësinë e saj, me dinjitetin e saj, do të di të zgjedh atë që... Qartë. Mendon se është zgjedhja më e mirë? Zgjedhja më e mirë. Mi, po ka një problem. Mua më bëri përshtypje. E pash në televizion dhe pjesën, një pjesë të madhe të atyre personave që ishin aty, ishin punonjës bashkisë Kamzës që shkuan të dorëzojnë teserat e Partisë Socialiste në Dibër. Dhe kush ishte? Unë nuk hezitoj që të tembe me emra. Ska në si, kemi këtu përnë emra. Ishte në Shatë Mreu, po ishte Rakip Kaziu, një policë që është pushuar nga puna në kohën e pasi të majtë gjithë për vjetje. Mos meremi me emra, se shumë rëndësishme... Nuk ka problem fa... Jo, po ishit mirë në Dibra, se Dib, po. Patrik, nuk jem dakord me ty që mos meremi me emra. Emrat janë, ne jemi Dibra, ne njërëm ata njërë që ishin aty. Ata njërë që kishë shkuar për të bërë një shot pil, kush, Rakip Kaziu që është një sekser sot. Që mërën me punë, është një sekser. Një njëri dënuar nga drejtësia shqiptare. Dhe kryi njëri ka grisur teseret partijës socialiste. Shështë socialist ka post teseret partijës socialiste asjerë. Po asë partijës demetiki. Kjo është një fundërin me cilin kërënohet Zoti Basha. Qajtë, po pa ofendime, se s'kemi një mëjë. Dakord jam për pjesën që thoni pra që mos përdoret dhe sikur Dibra është mënqur, po mos të kalim në ofendime se për fundit se cili ka mënyrën e vetë. Dijo, o politikan, dhe një shërëfitinit të bërë fushatën e ti, se që nuk kamar gjo kumbe shërëfitin shërë. Drejt pra drejt, e kuptova. O le dhe një mua rëndën të bërë... Të shpalosin alternativat që kanë për të drejtuar Dibra. Dhe që shënë këto budolle që këto, në vend që të vend vetëm atë, heqin sy. Falem dhe shumë. Falem dhe gjithë mira, ditën e mbarë. E cë më taj presim të telefonatë, mirë mëgjes. Alo? Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Ora News. News 24. Ora News, Ora News. A, Ora News. Po. A, o, ja, dhe, gati një kamraj. Mirë pafshim. E cë më tej, do të presim të tjera telefonata, do të kemi të tjera komunikime në këto momente, presim telefonatën e radhë. Salam, mirë mëgjes. Alo? O, Patrik, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, mirë se erdhe. Është era e parë që flasë me ty. Me knajsi. Kam shumë respekt si gazetar, po vetëm ama do më durosh dërsa të flasë dhe në fund. Po, vetëm jo shumë gjatë, se në mërzirë të tjeret. Po, e di që me... Dakor. Jam nga Skrapari. Me knajsi, shumë. Ekstremisti bajt jam. Një gjade që kemi të lidhur me Prometin, 6 herë është bërë, 6 herë është prisur. Po si ka mundësi? Të vini ju gazetarë, të shikoni të çuditeni. Kalon aty në kanionet dhe lidhet me Prometin. Po, një rrugë e bukur mbi të gjitha. A ke ikur njëherë? Unë kam kaluar njëherë, disa vite për para, ku ishte e pa rregulluar, nuk e dini se është rregulluar mbrapa.
Dhe gjon thonë që e kanë kaluar me fonde, bo ka të vesh ta shikosh, more kanë rënë njerës, janë bërë, kanë rënë polistrada, të shikosh rrugës, kanë bërë labidare. Sa kilometra është ta fërsisht në Mëzgaboj është shikur? Ka mundi e to, një 7 kilometra. Unë mendova një 10-15 kilometra, po gjithësësi. E, aty 7-10 kilometra. O, Patrik, dëgjo këtu. Po. Me që kam respekt si gazetar dhe si televizor, unë gjithmonë u dëgjoj edhe emisionet ku i jepni. Tani, të lutem do vej në një vënd kjo, do dëgjoj e Ilir Medas, se unë jam e një për mshat në Ilir Medas. Po, pa tjede, pse jo, t'ja themi. Ta vim, po, do t'a filmojmë, do t'ja paraqesim, të themi se sa herë është hedhur para në atë rrugë dhe kanë shkuar dëm ato para. Më dëgjoj mua, po. Na 70 milion lek, na 100 milion lek janë hedhur, janë bërë rrugët, vetëm se kanë bënë një spektakull edhe ka rënë e gjithë, është bërë zhvirisë rruga. Qartë pra qartë, pra ne t'ja themi këto, ta filmojmë sa herë janë hedhur shtresa çakull i kotë dhe nuk është shtruar asnjëherë dhe që lekët kanë shkuar aty ku zakonisht. E, ti e di si e skrapari izoluar, pa u lidhur me vërmetin, nuk ka si vërparim, o Patrik, pa daj, e kupton. E drejt, gjera... Jo, e drejt, po digjono, ti të vesh të shikosht, ani të quditesh, ka në rënë makina, polistrada, imagino që bëhet. Ate, unë të premtova që të shkojmë të filmojmë, t'ja paraqesim dhe t'ja qojmë edhe, jo vetëm kryetarit të kuvëndit, sepse nuk është kryetarit të kuvëndit që të da zhjith, po dhe qeveria duhet të ta ketë parës jush të gjë. Po, rofë, faleminderit shumë. Vetëm mos e lej, faleminderit. Jo, faleminderit juve. Absolutisht, me njëherë gazetaria Berati do ta ketë parasysh këtë gjë për të ndjekur çështjen e për ta adresuar, sepse unë, të paktën unë nga Tirana e di që për të tre herë është hedhur fondi për të rregulluar këtë rrugë. Zotëria thotë edhe më shumë. Presim tjetër telefonata, alo, mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ju flasim nga Dibra. Mirë se erdhët, Dibra. Gjithmonë për problemin e zgjedhjeve të ushqatën. Po, patjetër. Partia Demokratike po na sjell njerëz nga Tirana, nga bashkia e Kamps, bashkë me Xhelalziun, për të thënë se vibran po dërzoj testat. Po. Kjo nuk është as pak reale. Partia Demokratike duhet të sjellë një njëri që mund të meritojë të fitojë të dibën. Jo të sjellë një njëri nga Tirana, për ta dibën që të fitojë dibën. Sjellë njerëz që nuk janë liberan, po jëtë Parti Socialiste. Qartë, kuptova. Kështu që... Okej, okay. E kuptova fare qartë, faleminderit shumë për telefonatën, nëse kishe diçka tjetër për të thonë. Jo, vetëm këto, këto janë problemet, nuk janë liberan ato që ne si e vëzim bashkën t'i bërë, me që e di shëhën. Qartë, faleminderit. Faleminderit shumë, ditë mbarë, faleminderit, sigurisht deri me datën 11, kur do të zhvillohen zgjedhjet, sigurisht do të kemi këtë debatin politik përsa i përket Dibrës, megjithatë, sigurisht është një debat që i takon Dibranëve, ta bëjmë Dibranët, absolutisht me shumë kënaqësinë i dëgjojmë këtu edhe mendimet e tyre. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje, zoj, mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm, një mëngjesi. Një mëngjes. Jam një nënë dhe ju dua që t'ju them që mos i merë si gjërim shumë një këto telefonota këto gjona me që në vend, për asy se nuk ka shtetë dhe ty të hjekin firë nga puna. Jo, me jo. E vë t'a dishtë që këtë telefonot dhe t'a them edhe ngoj. Dakord. Gjithë mjetë. Falemderit, një pafshim gjithë mjetë. Një pafshim gjithë mjetë. Eci Mëtej, do të kemi mundësi të flasim më të tjerë qytetarë, sigurisht për të komunikuar, presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoj, mi se erdhët. Mëngjes i Patrik Urime për më emisionin. Faleminderit shumë. Dëgjoj për ditë emisionin tuaj. Faleminderit. Më përqenë dhe si gazetar. Faleminderit shumë, zoj. Patrik, unë jam një nanë. Po? Unë jam një gjyshe, unë jam një grua, jam një zonjë shpije. Shpijake parakojën pension. Pa punë, do me tanë. Qartë. Por, kam një diçka, kam një pyetje t'i bëj, Erion Veliajt në qokë se të gjonë këtë emision. Dhe drejtoreshës të qerdheve të Tiranës, Zhanita Beqirajt. Po. More zotëri që je kryetar i një bashkiet madhe baras me tërë Shqipërinë.
Në qoftë se një person e heq nga puna dhe me patë drejt, me arsimin e dur, me profesionin e dur, le 4-5 personat të tjerë pa ngrën në atë familje. Qartë. Ti nuk bën gjë tjetër, veç se shton urejtjen për vetën tënde, shton urejtjen si kryetar bashkje jo vetën të asaj familje, po dhe të rrethit miqësor të ati personi, se ti ke lën pa ngrën, ti taksën ja do. Ti qiran ja do, ti ujnë do të paguas, do me thënë qiran dhe taksën e do shteti. Ku do t'i gjej këtë person që ti e heq nga puna e flakat e tutje dhe nesër, a i me se do t'i paguaj këto taksa? Me se do t'i ushqeja ta fëmija është baba, është prind? E drejt. Zaneta Beqiraj, po i them, në tër kontrolin që ka bërë para ca kohësh kur erdhi drejtoresh, ka gjetur vetëm një çerdhe dhe një drejtoresh me të gjitha, do me thënë, e kompletuar me arsim profesional të duhur të tërë. Ka hequr pikërisht atë person, atë drejtoresh e ka hequr në puna. Sepse kjo në qënë ka e djast, ose e si shoq i djast. Qartë. Tani, tërë Shqipërinë do të bëjmë, unë jam e majtë, dhe jam më e majtë, do me thënë, jo e majtë, po pak më e majtë, se majtë. Tani, do të bëjmë Shqipërinë të tërë blonë, do të bëjmë të tërë të kuqe, kjo është pluralizmi. Pse e heq në puna, pse e heq gojë, atë bukën e gojës të fëmijëve. Qartë. Ja heq në goja. Absolutisht. Mire në detyrë, moj zonjë, ka profesionin, ka shkollën, ka diplomën. Absolutisht. Dhe nuk e ka diplomën me të blerë. Dhe nuk e ka me para. Qartë. E ka të bërët, e ka bërë shkollën, ka ndjekur shkollën. Dhe ka bërë, ka sa vite, ka përvoj punë, 10, 12, 13 vjetë punë. Okay. E ka hequr na puna me patë drejt. Ule në detyrë, lëre të shpjerë një kafshit e bukë fëmive. E drejt, e drejt. Absolutisht, në mes të Tiranës, vëndali, Tiranës, a i të mbetet pa bukë. E drejt. Nuk mund të shkyj politika deri këtu tek ata që trajtojnë fëmijët apo e qoftë edhe drejtuesit e një çerdhi apo një kopshti, nuk mund të hyj politika këtu dhe të hiqet thjesht për politik dikush. Ju me drejt thoni që mund të ulet në detyrë, kjo është i ka jeta, është normale, ka uljet e ngritjet e saj, po jo të lihesh pa. Po, në qoftë se ai është një është vend publik. Çaj. Është jo, është vend publik, ai është vend politik në fakt, në drejtoritë këtu janë. Ule në detyrë. Çaj, e kuptoj. Burri nja heq na puna. Po mos se është, po s'është politik drejtori një kopshti apo drejtoresha një çerdhi, nuk është politike fare, po. Gjithsesi. Atëre përse ti vetëm në kontroll dhe gjen shumë mirë, ajo i ka të gjitha procesat verbale. Është i me bi kjo. E kuptoj, e kuptoj. Ka procese verbale të gjitha edhe që kontrollet e kanë gjetur shumë mirë. Ka qenë vetëm një çerdhe që ka qenë drejtoresh me profesion e dur, me diplomën e dur. E kuptova drejt. Ti e heq na puna. Okay. Dhe, po. Unë për veten time e them kështu. Kjo është një urejtje, a i që të vret, që të shkrem plumbin në gjangëzësin e tepërt, do më thënë në gjangëzësi, një njeri mund të shkrej një plumbe dhe të vret, nuk është kriminel a i. O Patrik, nuk është kriminel a i që në gjangëzësi u vra me njëri tjetrin. Qartë. Kriminel është a i që të heq bukë në goja të fëmijëve. Sa më krim të aqë. Plumbi është i embli, thonë një lafi këtë nga neve. Qartë. Kurse të heqës bukën e tjetit, pra, Erion Veliaj, Zaneta Beqiraj, kini shtuar urejtjen, jo vetëm të arsaj familje, të gjithë rjedit miqësor. Kuptova. Të falenderoj, falenderoj shumë për telefonatën, shpresojmë të reflektohen, nuk ka, unë jam absolutisht kundër çdo lloj ndërhyrje politike që shkon deri në këto detaje të vogla të njerëzve, sigurisht mund të ketë lëvizje nga vendi i punës, por nëse nuk ka arsye për t'u hequr dikush, nuk ka pse lihet pa punë fare, ka mundësi për t'u transferuar në një punë tjetër brenda profesionit. Pasim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, përshëndetje, mëngjesi. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Lasin të banor të liqeni fat. Po? Të liqeni fat. Po, qartë, di, ku? Në qovë se ka mundësi në puni i gazeta. Po? Bëhat la për pashën sa për rrugët, janë pëjtë bërët. Pash një si për masa bënsula. Po që fa ka ndodhër? Janë dëmtuar rrugët se pakten... Rrugët janë pashtru, pa tretoarë. Po flasim për brëndësit lagjës, aty ku është nërtuar. Po. Vetë 12 vjetë. Që e ka malu palatis, zvjen, nuk duket. Qartë. Bëhet fjalë për gjithë lagjën aty, për gjithë kompleksin po, e banin. Po. Qartë. Që ofse ka mund si e punë gazetar pashovit,
Pa tjetër. Faleminderit shumë për sinjalizimin dhe për telefonatën dhe urojmë që të dëgjohet, reflektohet, sepse kur merë përsipër dikush ndërtoj, duhet të marë përsipër edhe rregullimin e infrastrukturës, po kjo është një plagë e madhe që kanë ndërtuesit në këtë vend, cilët ndërtojnë pallatin, premtojnë në projekt është ajo lulishtja, është rruga e asfaltuar, vendi i dur i parkimit e kështu me radhë, dhe pastaj përfundojnë në vend të lulishtës bëhet parkimi, në vend trotuarit bëhet përsëri parkimi e kështu me radhë, një problem që duhet marr fund dhe institucionet nuk e di se kush e ka përgjegjësinë, duhet i monitorojnë. Kur jepet leje ndërtimi dikujt në këtë vend, duhet zbatohet një për një ajo leje ndërtimi dhe kriteret në cilën e ka marrë leje ndërtimit. Presim telefonatën tjetër. Alo, mëngjes. Përshëndetje. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Zoti Patrik, pa? Jemi në komuna, ish komuna, Novosel, Vlor. Novosel, po. Po, ish komuna, se u bën me rrume komunës. edhe... Tani jemi në këta të përmytrit. Ne nash dëmtuar e gjithë toga, se zoti kryeministri thotë u është përmbledhur gjitha. Të gjitha ato. Jo, në fakt, për sa i përket qarkut Vlorës, nuk e di... Unë jam i dëmtuar, jam unë buzë lumit. Kuptoj. Edhe, erë në ratë komisionin, në i bënë ato verifikimet, më kanë edhe në 98 lekë, së vjetra. Edhe... 98.000 lekë që është të nëzibotës. Po ju, qëfar ju është dëmtuar? Shtëpia, baktia, qëfar nga po? Jo, të mbjela. Toka, të mbjela të gjitha. Po, të mbjela, kisha gjithë, kisha 7 dylim grur, kisha 4 dylim spinaq. Po, që? Me i datë i panë vetë i verifikuan vetë atër. Kuptoj. E me vend, anit dhe ma të kretë bëjqisë të Vlorës, vajta dhije, se në këshën dalë emra. E me, pisashun këtu këshu, dhe shumë qakit, dhe shumë, në samoj që manë në këtë, i në 28.000 lekë, po që asotin në samoj? Pa i drejtori bëqësis Vlorës. Kuptaj. Po, tani zoti Kanan Shaka, që ishtë kretari komune qashtë, administrator komune, po, ka manë i 10 milion lekë, ola, di që apo bërë po bërë. Vazhdo në të jetë Kanan Shaka administrator, edhe pas... Po, a i është bërë agaj komunës në Vosel. Ka manë 20 milion lekë, mos temi më me vlezrit. Komplet, se qarë është mbytur atje vetëm një zote di. Pa, ajo që po kuptoj unë nga telefonata ju është që është bërë në mënyrë të njanshme shpërndarja e fondit për mbytje, pa për dëmë shpërblimin për mbytjeve, dikush që nuk e ka merituar ka marrë, që po thoni ju, pa akuzoni direkt administratorin dhe vlezit e ti, nërko që ju që jeni dëmtuar realisht, nuk keni marrë atë që meritoni realisht, dhe ndërko që fakten kanë filluar të shpërndajen, se ka pasur edhe vonesa në shpërndarje. Po, që kje në shtorë dhe botës, ka marrë në 10.000 lekë, ja ato janë darë, edhe në 10.000 lekë të vjetra, edhe në 20.000 lekë. Qa, kuptova. Tani këta kanaru sa labër, latë në labëria, i ka cilë kanani, kusurin dhe kananit. Qa, ata s'ka në stokë asë gjepë, ata e shtorë dhe botës e burë, ka marrë lekë që të bëna i palë shpina i vilë të mirë. Po shtorë dhe botës, e di që apo bëhet apo jo. Edhe i kemi dërguar dhe televizion ju i para të samuesh e morëm, i ashtu të gjitha të, i verifikuar të gjitha, bravo, qofra të, i dërguam kryeministri letër. Po kryeministri, u theu përgjigje? Po qa përgjigje, po fa do... Me që atë... Vajtë me në tira antë kryeministri, ishtë aji sekretari qa ishë në rikë, fasë dhe i rëgumëm ne. Qartë. Ate ne po i qëndrojmë edhe njerë kësaj, ashtu si që kemi bërë dhe e në shkuar, ta angrejmë edhe njerë problemin, base fillon e reflektohet, base dhe kryeministri fillon e ledzon letrën, se ka është tyrë nga pushimet dhe mund të ledzoj letrën tani për shqecimet. Po, është mirë, edhe sikur edhe aty në të drejtori e bujqësisë në Vlorë, sikur të kishë dëvoj kamerë. Pa tjetër, me njerë gëstarja Vlorës, do shkoj të kërkoj shpjegime se çfarë po ndodh me shpërndarjen e dëmsh problemeve. Redaktorët e emisionit ta mbajnë shënim dhe t'ia dërgojnë më njëherë njoftimin gëstarës Vlorës. Faleminderit shumë. Rrof, faleminderit. Të uroj ditë mbar. Faleminderit shumë. Sigurisht abuzimet në tilla kohë të vështira shfaqen. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak me të tjera telefonata. In 0423-44-720-069-670-24 është ora juaj, telefononi, bashkohuni me ne, kemi edhe rreth 28 minuta në dispozicion për të ndarë së bashku. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Zoti Patrik. Mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit. Unë po të morë nga lartë në telefon. Po? Po një dy qështje, ore po. Unë jëmë venelimë, kegjim vlaj, Tiranës. Po, nga telefononi? Nga në mush, nga Franca po të morë. Po, miku jo nga Franca. Po, një gjotë është. Po.
Aty puna bide më burë dhe. Aty du në gjithë pare mërë sa hapsit, mes du në legë gjithë më burë dhe. Këtu nuk ka asgjë më për të hapitur i dashur mik, po ju që vini rallë këtu dhe e shikoni, ndoshta evidentoni më kollaj problematike, ndoshta ne jemi mësuar dhe nuk na bëjnë më përshtypje këto gjëra. Po, po, pra, po, po, me vërtet kjo. A një gjotë i që bëhet atje më burë dhe. A që ku do që kështë qovin kokodhok sërit më burë dhe. Kush po... Po ta din që i emigrant një herë të shojnë edhe më mirë. Po, nese nuk e di, po shkova kisha e jasë, ta shi shkum ke doktori. Po. Atje. Për një infekcion, me vopa e ujqik. Qa thumë më burë dhe, po shtë pare këtë njeri me dorë. Se si e morën veshani, jo po sa bone. Ure i thash apo operoje më dhe na fare dhe në Marokini. E di si u bone flutur, flutur, dje. Ah, dhe, nuk e di, nuk e di. Me politik, s'kom qef me umore, di pse. Se kur kena ik neve, unë kam ik me ambasadat. Po, po, drejt. E, kur kam ikun, a i Ljugati, pasem shumë kuptim figurativ, Sali Babi, që është atje, në shau, në Ramiz Dalin, kër i hiku lumi Shqibizban, kër i këmë nërë, ta shiu për demokrat. Tur pa i popull që a i do t'ishte persekutu 197, që prishin gjitha bërë. Unë nuk e di, po majmi, meni dhe për drejt në i ditë aty, meni për drejt. A, i këpam që më patriket një gjokë që zonë mirë. Gjithë mirë, përshëndesë. E që më të i presim tjetë dhe telefonat, alo në gjithë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zojnë mjë serët. Përshëndetje, mjë më gjithë. Mjë më gjithë. Flas nga Korça. Po, mjë serët, Korça. Nga Sheqera si i Korçës, flas. Me knajsi. Kam tre fëmije në shkollë. Po? Edhe, tashi, si është problemi këture librave, unë për vetën si nënë nuk jam e përqëndruar që unë tja... Ti përkushtojmë në lekët e librave të fëmijëve. Po pse, çfarë problemi ka? Nuk kanë ardhur librat apo nuk i paguani dot? Po librat kanë ardhur, më, po nuk unë për vete, unë kisha një përkraje sociale të një fëmije që kam bërë operim. Po? Dhe ma kam prerë. Po pse e kanë prerë? Nuk e di, nuk më nxorën fëmijën në komision, ma analuan në komisioni dhe ka qenë në shkurt. Që në shkurt e kanë hequr. Po si me qëfar jetoni, zonjë? E që ja punojmë në përtokat, punojmë zhmeqanë për të tjerët, për 8.000 leka që mbajnë fëmijët. Qar, qar. Pa, ju nuk e keni blerë do të librat e tre fëmijëve për shkak? Jo, nuk kemi kushte, nuk kemi, që se shteti do vesh dorë për fëmijët që jemi, kemi shumë fëmijë të ndimojnë. Drejtë, drejtë. Absolutisht e apelojmë, nuk e di se si mund të gjendet një zgjidhje, por përderisa ka dëshirë për të shkuar në shkollë, por pamundësia për të lirë qoftë edhe librat është një pengesë, atë shteti nuk e di se si mund ta gjej rrugën, po të ndërhyjë të ndihmojë të gjithë ata që e kanë dëshirën për të shkolluar fëmijët e tyre dhe kjo është një detyrim, sepse deri në klasën e 9 është detyrim për të shkolluar fëmijët, kështu që ti përgjigjen ti detyrimi. Shumë faleminderit, shpresojmë që dëgjohet dhe të apelohet dhe të ketë një zë që dëgjohet edhe për këto raste, një nën cila do t'i shkolloj fëmijët e saj, por e ka të pamundur. Falenderojmë zonjën nga Sheqera si i Korçës, e cila sakrifikon punon për të mbajtur fëmijët e saj në shkollë. Faleminderit shumë zonjë. Shpërtardhur kesh, në fakt që dëgjojmë histori tilla kur thuhet që do t'i çojë tre fëmijët në shkollë, por nuk ka me se t'i çojë. Me se ti blej librat në pikë pari dhe kjo është një problematik. Nuk e di, më pa e si ide, shumë vëndë të botës është kjo, ka qenë dikur ne e kemi bërë kur kemi qenë në shkollë, që librat i dorëzonim fund vitit dhe pse ketë haxhime parash vazhdimisht. Librat të ruen, të mirëmbajen dhe dorëzohen fundet i marë klasa pasardhëse, pra nxënës i pasardhës. Me atë, është një ide që duhet të zgjedhin vetë drejtuesit e arsimit. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Alo, mirëgjesh. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Kas nga Lezhë? Po, përshëndetje Lezhë. Unë jam një ishi burgosë e politikë në regjimi, në ligatorje Hoxha. Po? Edhe, kam një apel edhe për Severin Rama, por për Zotin Basha. Nuk shof asë një interesim për ishi burgosë e politikë, për të internuarit dhe për të pushkadorit. Dhe të luisha shumë Severin Rama, ta vizitoj e vetë. Purgën dhe Burelit, atë të Spacit, të Gjera Kasës. Edhe të japën të drejtë, se ne jemi atë të pare që i vujdim, shtujmë vagonën nga regjimi komunist, ka shumë të vrarë, të tërnuar, ne jemi të simonë,
pensionës, marim dhe këte burgut, të tjera thuhën dhe tjera bëhen. Qartë. Thuhët se ishtë i gjashme dhe se i marë skisën e dytë, skisën e tretë. Që i ljudemi shumë, të rritë basha, kemi shumë shpresa. Si këta rralë dhe në dhibër, të lirët më shëgjatë për kësë politikë, me familjet e kulakve, me njerëzit e nërshëm, dhe të fitoj një fitore të thellë dhe dhibër, dhe kjo është edhe një mësim që të fitoj në gjithë Shqipërinë. Faleminderit juve, faleminderit absolutisht. Ish dënuarit politik në këtë vend vazhdojnë ende të vuajnë pasojat edhe pas 26 viteve, nuk janë as rehabilituar ekonomikisht, por as në aspektin social, sepse vazhdojnë të kenë probleme pa fund, ndërkohë që ne kemi kaluar 26 vjet tranzicion, po themi edhe demokracisë bashku, dhe ata nuk kanë marrë as 1% të drejtës që u takon për atë çfarë kanë sakrifikuar burgjeve të komunizmit. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se jeni në zonjë, përshëndes. Mirë, mirë, në është në të kjerë. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Dëgjo, jam nga Korça, flasë, këtu rrimë une Viktor Eftimi, une Gjamia Ere i thona. Po. Kemi marrë një shtëpile se na mi nejta, se na i din nejta, nejta. Po, po. Ne se na i din nejma. Po. Edhe nuk na i ka dhe legalizimin akoma, po bëjmë 16 vitë që i kemi marrë dhe neve nuk dim se si të... Po pse nuk jo kanë dhënë? Çfarë arsye ka? Nuk e di se si... A i ka ikur pronari në Amerikë, se i dovi lotua të djallit të tia, dhe ka ikur beri bashkimë familjarë. Ka në një djallë këtu e ka një 31-32 vjetë, dhe i qas gjenë, sa po, erdhjenë që në Amerika. Të bëj, dokumentacionin, pra, aktin e shitblerjes, e keni bërë, i keni... Ne? Po, ja keni dhe me lejkët të gjitha, i keni dhe me noter në Adrona Zislari, po, edhe i që tashin edhe vejmë atje në përrëzyra, pra po, atë në tonë që, si i pronarë, ne varë i djallë ka nuk në vjenë, a i pronarë i sa e rritë, gjoja në glinë në thotë që, ja po i presë të vinë kartat, ja, i kam dherë, ja po i presë, 16 vjetë, dhe detin dhe e lamë djallin me angst me të bëftën në na, se i marrë me dy pleqë të shtëpitës. Po, e kuptoj, po, përderi sa ka një akt shqitje me noter, unë nuk e di se pse ngrihet ky pretendim nga ana e Luiznit, sepse përderi sa ju e keni marrë në pronësi, pra si akt shitblerje, me noter dhe me gjithë dokumentacionin, noter, po, para 16 vjetësh, apo jo? Po. Atëherë unë e di, me gjitha të, sikur duhet të kërkuar një shpjegim se çfarë ndodhë në Luiznin e Korçës, sepse pse ndodhë ky pretendim, dhe urojmë dhe shpresojmë që pronari kur të vinë nga Amerika mos shkoj vetëm plazh, po të vitë ju sjellë edhe letra t'ju. As në sqeron pare vetëm magnin me birin e nës, ja po i prejsh të vinë, ja po i prejsh të vinë. Po të kishin... Po të kishin këto karta tona 16 vjetë, po në le me angst, do të desim dhe e lam djallën, kur i tona saja, kemi një në shenë kur i thonë asaj, edhe me djali i menusën. Tërë të ndërë, më falë për shprejnë, a? Jo, s'ka një. Falemderit për telefonatën, shpresojmë që të reflektohet kjo gjë dhe të zgjidhet problemi, sepse në fund fundit s'kam pse vuajnë njerëzit për shkak të një procedure, thjesht për shkak të përtesave apo të neglizhencave të një njeriu. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonjë, mirë se erdhët. Unë jam një vajzë, në fakt. Jam maturante. Zonjush, mirë se erdhët. Megjithëse me rregull drejtshkrimit është hequr te emri zonjush, por gjithsesi ne. Dakor. Është më i bukur. Do ta dini më mirë. Jo, po më bukur është zonjush në fakt. Dakor, në rregull. Unë jam një maturante. Po. Dhe mesatare të shkollës mesme 9.72 dhe me mesatarën e maturës 8.8 po? Kam dashur degët e mjekësisë. Po. Dhe jo vetëm degët e mjekësisë që nuk kam marrë, po unë nuk kam marrë asnjë degë nga të 10 ato që hodha në formular. Dhe nuk po e kuptoj çfarë po ndodh. Pyes njerëzit dhe më thonë që edhe shoqjet e mia për shkakun, as ato nuk kanë arritur të kapin asnjë degë. Shumë pak kanë arritur të kapin një ose dy degë. Nuk po e kuptoj çfarë po ndodh. Në fakt ka shumë raste si puna juaj dhe un kam rast mbesa ime, ka mesatarën 10 dhe ka të gjitha vjeta dhe nuk ka asnjë prej atyre degëve të preferuara. Kanë fituar njerëz të cilët sigurisht kanë fituar nga 10 degë që kanë preferuar, ata të tjerët nuk kanë fituar asnjë dhe nuk e di, është një histori që besoj duhet sqarohet dhe është një çështje që unë apeloj edhe një herë. Faleminderit që edhe ju që morët, edhe mori edhe një zonjë pak më herët. Apeloj Ministrinë e Arsimit, të gjithë ata që janë marrë me maturën shtetërore, dalin të sqarojnë njerëzit sepse kjo është një ambulli e madhe.
është vërtet një tmerr i vërtet kjo që po kalon, shpresoj të përfundoj shumë shpejt dhe faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit juve që ngritet zërin dhe sigurisht të shpresojmë faza e dytë sepse tani gjithmonë mbetet faza e dytë për të kuptuar se çfarë ndodh. Shpresojmë që ata që e kanë merituar të shkojnë në universitet dhe mos krijojnë një situatë psikologjike tek 18 vjeçaret e maturant të kësaj periudhe, të mos krijojnë një situatë psikologjike të rënduar. Ecë më tej do të presim tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Do kishte një pyetje drejt për po, alo. Po, po, ju dëgjoj. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Do kishte një pyetje për ju. Po. Ju me këto emisione po. Që keni ngrit dhe dëgjues të ndryshëm flasin dhe japin mendimin e tyre. Çfarë ku meteni? Meteni në kuadrin e sensibilizimit apo jepni zgjidhje problemeve? Po, tani, ato që janë në mundësi për të dhënë zgjidhje, pra, nëse mund t'i japim një përgjigje për një çështje që ngrihet, ne mund t'a japim edhe ne. Por ne nuk kemi institucion që t'i japim zgjidhje për shumë. Unë kuptoj që juve nuk jeni. Po. Unë kuptoj që juve nuk jeni institucion për t'i dhënë zgjidhje, por sikur meteni në kuadrin e fjalësimit ose sensibilizimit, unë do hyjë direkt. Po. Dihet që ne tash 25 vjet jemi pa shtet. Shteti është inekzistent. Qartë. A është një ekonomi ose një socialitet i kolapsum. Gjithçka është në anarshi, është kaotike. Kjo sepse Shqipërinë e kanë kapë përfyti tashmë Al Caponet ose klanet e rrezikshme. Qartë, e kuptoj. Që po fillojnë gjoja rimkëmin e Shqipërisë. Sikur Amerika vitit 1800. Kjo është fatkeqësi e madhe për ne. Drejt. Ne sot kemi gjaja në thojza politikan, jo vetëm të pa aftë, por edhe politikan që me, në përmjet një demagogjie gjaja të rollë, që aja është e kuptushme fare letë, kërkojnë me çdo kusht që të atërloshin këtë popull dhe e kanë futë në një përçarje të thellë, me qëllimin e vetëm që të rrisin pasurit e tyre të pafund, që jo vetëm që nuk e investojnë këtu vend në granit, por përkundërzi i kanë transferu për jashtë akupive të dhëvë. Qartë. Kjo duhet t'jenë në qendër dhe me në suaj. Absolutisht shumë e drejtë. Si gazetar, gjëtë profesionist, për t'i zbulu dhe evidentu këto, njëkosisht, këtu bashkë fjalë, për reformën e famshme drejtësisë. Reforma famshme drejtësisë për sa kohë futen ato termat kompromis dhe të tilla gjana që politika fut hum, me njëherë aty nuk kemi të bëjmë ma me reformën drejtësisë. Reformën drejtësisë, që ose do t'ishte bërë, me siguri ajo bësh nga kompetent, teknik, ekspert, profesionist, dhe ato jepshin qartë platformën e gjallë e një drejtësie të vërtet. Por ama këta janë duke përpilu dhe hartu një drejtësi për të bërë një pa drejtësi. Nëj do t'jeni ma të vëmën shumë në këtë. Absolutisht. Një diçka që më ka ban për shqypi. Po, vetëm pak shkurt. Dhe që justifikon hipokrizin e këti shtetit pa shtet, ishte pjesmarja e tyne në selin e shtet në shëjtërimin e nën Terezës. Kushtetushmërisht, ne jemi vend laik dhe këto të paftyr, gjëja, po marim pjesë në shëjtrimin e saj me qëllimin që të mëlojnë pishtheqet e ty në ato... Të lajnë mëkatet në i farmënyre. Jo marë mëkatet, ku të lajnë mëkatet, të asë lajnë asë mëkatet, të janë kriminel gjithë. Po këtë janë kriminel gjithë. Absolutisht. Të janë pa për jashtim kriminel gjithë. Të gjithë anë gjyret. Unë të falenderoj shumë për sugjerimet, po. Atë, një minutë, të fundit, Po, po, pa tjetër. Ajo, që këtu nuk lejoni për me folën, me gjitha te... Jo, ma jo të e sa të duhe shumë, po. Të lutëm, të lutëm, jamaj se uzume majtë fjalim, nuk du me majtë fjalim. Qartë. Por dhe të është një diçka pikante. Këto qysh se kanë ardhë në fuqi për të administru Shqipërinë, këtë Shqipërinë e mjerë, këto kanë fillu me lëvizjen demografike të çarregull. Me qëllimin e vetëm që të gërmollojnë sa më shumë vota dhe të rrinë përjetësisht në paltronet dhe fronet e tyre
që ta grynë këtë Shqipëri për se u shmëry. Qartë. Nëj juve si, gazetas, si media e shkruar, apo media vizive, duhet t'jeni ma prezent, se besoj që jeni shumë, shumë, shumë lartë. Drejt. Që juve nuk bani punën tuj, kja është ma se e qartë, sepse edhe ju, studiot tuja, media që ju përfajsoni, përfajsoni klanet caktume që mështesin, fuqimisht këtë klasë, politike të flisur këta Al Caponet politikë. Faleminderit. Faleminderit juve, sigurisht vërejtjet qëndrojnë, pa dyshim, që ka për të bërë më shumë, sigurisht ne përpiqemi të bëjmë maksimumin, tani ky është realitetin cilin jetojmë dhe sigurisht ka vështirësitë e veta, por zotëria ka drejt. Duhet jemi pranë realitetit qytetar dhe pranë ataj që i shqetëson qytetarët. Ne mundohemi nëpërmjet këtij emisioni të jemi sa më afër, sigurisht edhe për të shku, duhet shkuar edhe më tek, jo, absolutisht është po ashtu drejt. Ecim atë dhe presim një tjetër telefonat, kërkoj ndjes për pritjen, por sigurisht zotëria u zgjat me argumentimin e asaj çfarë na solli. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Po. Po, zonjë, ju dëgjoj. Alo. Alo. Ndoshta kaq kishte për të thënë. Alo, presim tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zonjë. Jam një zonjë nga Korça. Po, zonjë. Kam vajzën, kam mbaruar fakultetin për histori gjeografi. Po. Në Universitetin e Korçës. Po. Vjet, kam mbaruar domethënë 10 dhe sipas rregullore të Ministrisë së Arsimit, ju thanë që duhet të punoj në një vit për të mbrojtur, për të marrë provimin e shtetit. Po, e drejtë. Edhe e bën edhe një vit pa punë, morën dhe provimin e shtetit, dhe tani me gjithë këto që kanë bajtur në drejtori arsimore, nuk ju lejohet që të fillojnë në punë pa dhënë portalin. Nuk e di, do me thënë qarë është këj portali tani, se për deri sa ata dhënë dhe provimin e shtetit, të cilin dhe e morën, atë licencë për më të si, tani duhet japi një portal dhe deri jo shko, si është nuk e di nëse ka pasur këtë sajrim vajza dhe kjo është mungesë e informacioni që duhet ta kishte dhënë drejtoria arsimore e Korçës, por për të filluar pra, për të aplikuar për punë në një nga shkollat e Korçës apo jo, duhet të aplikoj në portalin që ka vënë Ministria e Arsimit në dispozicion për gjithë ata që duan të punojnë mësues, pra që vajza e ka marrë provimin e shtetit apo jo. Po, e mori provimin. E pra, tani duhet është një portal i Ministrisë së Arsimit, ta vajza besoj se e merr vesh nga teknologjia, ta faqen e Ministrisë së Arsimit dhe aty ka një portal i cili i jep mundësinë të aplikojë për të regjistruar si pretendente pra për qënë mësuse në një nga shkollat e Korçës. Po ja me sa që i kojmë neve, a do të fitojnë do dhe të fillojnë në punë, apo do jetë dhe këtë portali një që... Këta nuk e shpjegoj do, sepse është ministria që du të shpjegoj, por gjithësi si procedurë kjo është. Përse jemi shumë në të indinuar, sepse nuk e dimë si do vendose, do fillojnë punë apo jo. Se për deri sa nuk i pranojnë tani të regjistrojnë për punë, do me tani që kjo do jetë një pikë pyetje e madhe, për të gjithë fëmijët të fillojnë... Mbarojnë gjithë atë universitet, bëjnë edhe një vit praktike, në pastaj... Edhe kur vitë puna, jam të provimin e shtetit, e zani t'i jepë edhe një portal akoma kur thonë... Por, nëse ka marrë provimin e shtetit, sigurisht shansët për të punësuar janë. Punësuar si mësuesë. Qartë, pra. Tani kemi vetëm problemin e punës, sepse dhe fëmijët vetë të stresojnë nga qartë, por gjithësi vajza të bëj plotësimin e formularit në portalin e Ministrisë së Arsimit dhe shanset i ka më të mëdha se po të mos e kishte fituar licencën, mësuesit sigurisht do ta kishte të vështirë. Faleminderit juve, zonjë, uroj ditë mbarë, faleminderit shumë, falenderoj zonjën që mori dhe ngriti këtë shqetësim, sigurisht kjo është për gjithë ata që aplikojnë për të punuar në mësuesi, është portali i famshëm i Ministrisë së Arsimit, cili duhet të jetë pra padyshim i plotësuar në mënyrë që të keni shansin për të konkuruar pasaj për një vend pune në arsim. Presim një tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes, përshëndetje, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Të para se sa të njëshim bisedën, unë i kuptoj shumë të halët dhe problemet që ka këtë popull, i harruar dhe i fshirë nga faqja dheut. Është një fjallë urtë populore, shëngjoj me vesh, lumi unë, shofë me si njëri unë. Ndo që është një ministrin e drejtësisë, zotin Manjoni, me zëvënës kryministrin,
në arton lomen me ministrën e inovacionit Haritaj, edhe deklaruan publikisht ato rrena që janë për çdo ditë, që sot 25 dit, prise 5 dit ma do punë, që 25 dit që mos sot shikje fjala populore, që 25 lek vjetra janë 253, janë 250 vjetra. Në base, nuk e di. Apo e 60 dit që i 600. Dësha mi kërku publikisht ministri drejtësis. Jam një qytetar nga Tirana, ka 7 muaj që këm bërë pagesën për legalizim shtëpisë me faturë që më ka pra Luizmi, e kom notarizuar si shit blerje edhe trollin, edhe akoma nuk më ka dhënë lejen e shtëpisë dhe as nuk më japin. Kërkoj, zoti ministër, a ka mundësi të mjetni një rrugë, ju cilën rrugë ndjeki unë? Qartë. Apo të ndjeki rrugën që thonë ato, shkoj pyti ato kolegë tuaj, komshit tuaj, si e kanë morë ato, shkoj merë edhe ti. E si e kanë morë ato? Si e kanë morë ato, pyti, si e kanë morë ato. Qartë, qartë. Shkoj merë edhe ti. E kuptova. Tash jo nuk e di ato, a kanë morë dokumentin e një partije. Apo ka dhori i shfet nuk e di i këtu. Qartë, e kuptova. Po, njëna është të dhia. Kuptova. E dita. Po, vetëm pak shpet, lutem, shkurt. Është po. Ministri i mbrojtshëm, tha falem, për partinë demokratike, tha se po na të regon sa që ne po punojmë. Po, zoti minister, ka tre muaj që të shdojnë informacioni në tider, komplet hashash, edhe të shdojnë me zona, qasë murra 17.000 rojnë, murri 20.000 rojnë, e akoma nuk ke shku me azisuar. Qartë. Po ju shku me azisori, ato fukarin që bin viktim për të mbrojtëm këto. Qartë. Zotë i minisë edhe një e për thëmë, shko se unë kam leja më rritun 60 vjetë në zonë, e di në plonë vendin. Qartë. Okej, okay, apeli, atër, ju ja that me emër, i keni thënë edhe njëherë tjetër, shpresojmë të dëgjohen, të reflektohen, shkojnë, të evidentojnë, sepse janë zona reale të cilat mund të evidentohen fare. Këto nuk kanë, këto s'kanë tu, këto kanë tu me bukë. Qartë, qartë. Del kriminisi aty. Okej, okay, qartë, mos i hynë edhe nga e para, qartë. Po, sot bashkimi Europion që nuk mira të vizat të Kosovet. Po, Europa nuk është që ti zotë kriminisër që ja hanë bukën me turpin. Qartë. Faleminderit shumë, faleminderit për telefonatën. Ditë të mbarë, sigurisht zotëria tha zona konkrete, cilat dyshon dhe i denonson si të mbjella me kanabis sativa, madje tha dhe shifrat sakta, kështu që për policinë shumë e thjeshtë, të shkojnë në mur edhe të evidentojnë edhe të shohin nëse qëndrojnë to akuza apo jo. Nuk është se na më mall për shkuar deri atje. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Përshëndetje njëri, unë jam Brancioni. Faleminderit. Jam dakord me këtë paraforsin që foli për ministrin e Brancion. Po. Po, ai po bën një denoncim, domethënë që e bën publik. Është drejt. Më dëgjon? Po, dëgjoj shumë mirë. Më kujtohet kur u bë operacioni Nazratë, ju si gazetar, domethënë ishi në krye të operacionit Nazratë, apo kam gabim? Po, e vërtet. Po e vërtet, atëre tani jam, që të flasëm, ju si gazetar tani, që posoj se gjithë Shqipëria bën denënci publik, ju si gazetar, kult, më falë, marëshkallë dhe në kërë, më falë tani, unë para flasëm në këto, po atëfarën në këtë, ju si gazetar tani, kur personi bën një denënci publik, ju si gazetar, se nuk një një grupin e gjilimit, të vini të vërtetoni, apo kini frikë se mos robin si gazetarja në Pogradec. Prandaj, që të flasëm realitetin. Ministri tajri sot që policia, po shkullë asasin. Policia, zotë i Patrik, e mbron madje dhe me 10-15 policët në parcela gjonën që e ruajnë. Prandaj, ma shka, për qështje Lazratit, gjitha medje, ushyrën dhe Lazrat, edhe Lazrat, Mirbat,
Mirë për, shumë mirë për, ju detyrën tuaj. Por, e neglizhoni tani se ju si gazetas po bëni gjë. Janë bërë me qindra, janë bërë me qindra denoncime publike, ju pse vini me grupin e xhirimit? Prandaj, i pari person, i pari person që duhet të merë postin, është vetëm sajtar, jo ka në postin. Atia duhet hekurat. Hekurat, atia duhet e... Prandaj, më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq, do me thënë që... I bie vetëm që vetëm ju në studio tuaj të Oranjuzi nuk i dhe në asas, për gjithë që prija, më vjen keq tani. Absolutisht, i shetësimi drejtë dhe Lazarati s'ka tani. Vetëm Lazarati dhe studio e jonë. Po, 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 bravo, vetëm Lazarati s'ka vënë dhe vetëm studio e jonë, po. Qërë, qërë. Se kjo është, absolutisht, absolutisht vrejtje drejtë, qëndronë plotësisht, sigurisht që nuk është shumë e thjeshtë, se duke shumë e thjeshtë. Unë për televizionin tuaj, sinqerisht, Qartë, e kuptoj. Kam respekt i në vëna. Jo, absolutisht. Se jemi në limite, falemderit. I vetëm një person, dhe i në vëndë bëjsh vetëm kryeministri. Qartë. Se dhe sajmi tajri, nuk i bënë kokë të tjarë, jo, i bënë e urë të kryeministri. Qartë. Unë do falenderoj shumë dhe sigurisht unë e pranoj një pjesë sigurisht asaj që ju thatë, sepse gazetarët jo gjithmonë arrin të shkojnë dhe dëpërtojnë deri aty, ju thatë konkretisht. Po, ju si gazetar, absolutisht. Të mini grupin e xhirimit. Plotësisht drejt. Nga do që të vini, vetë... Pa tjetër, shumë e drejt. Isha ma dhe ju e mas e vini fa tjetër aty në zyrën tuaj. Pa tjetër, falemderit shumë dhe e vlerësoj shumë këtë telefonatë, sigurisht është një problematikë që duhet parë më shumë detaje dhe nga media, sigurisht mos presim vetëm ato ture që çon ministri apo policia që organizojnë, por duhet të ketë edhe iniciativë shpeshherë të lirë, secili të shkojë ta bëjë me gjithë rreziqet dhe ndoshta edhe frikën që ka rreth këtij problemi. Faleminderit gjithë ju që telefonuat. Pas pak do të jetë receta e ditës në Ora News, në orën 9 do të jetë maratona informative, pra fillon edicionet e lajmeve. Ndërkohë, në Channel One do të ketë sigurisht edicionin e lajmeve më njëherë pasi të mbyllim këtu bashk, në orën 9 lindon. Mirupafshim bashkë.